Do ditë jemi drejt për drejt të Ora Juaj, programin Ora Juaj, nga hëna në të qëtun prej orës 7 deri në orën 9. Edhe për sot në pjesën e parë me titujt e gazetave dhe në pas komunikimin me ju përmes telefonatave në studio, por edhe bisedave në rrjetet sociale. Kështu që ju ftoj të na bashkoheni edhe ditën e sotme, menjëherë pas titujve të gazetave, mund ta ndiqni në radio në 96.7 MHz, si edhe në live stream në oranews.tv. Shohim gazetën shqiptare. Lajmi kryesor për sot, Xhafaj pres më shumë nga SPAK, Majko, reforma në drejtësi pranga në politik. Drejtësia, deputetët e Partisë Socialiste kritik në parlament, SPAK në luftë me BKH-n. Disa prokurorë shërben si lavatrice për ata me pasuri maramendëse, shpërthen Fatmir Xhafaj në seancë plenare, hiqni dorë nga presioni ndaj drejtësisë. E gjeni në faqen 43. Berisha në parlament, skandali. 7 km rrugë në krye qytet kushtuan 210 milion euro. 20% më shtrenjë se tuneli Kalimashit, kryetari i PD-s, këshilltari ministres Belinda Balluku, u bë drejtori i përgjithshëm i rrugëve. Në faqen 5, legalizimet, lista e pronarëve për Tiranën, publikimi i kërkesave për afishim të subjekteve bëhet për një periudhë 30 ditore, kadastra ja si të kryeni aplikimin në Jilbenja për të marrë tapinë. Faqen 17 dhe 19. Të tjera shkrime lexojmë. Sezoni veror, turistët nga Zvicra, vizitë veçante. Bira Korça mbeten të impresionuar. Opinion nga Gjergjere Bara si funksionon skema e mashtrimit me të vëshën. Në faqen 20, opinion nga Artan Hoxha, amnistia fiskale në 3 pika, në faqen 21. Hetimet i drejtësisë pronash dhe abuzim me tenderin e 5 rrugëve shpallet në kërkim përgjegjësie e kadastrës së Tropojës, në faqen 7. Vendimi dyshohet se është blerë me para të paligjshme. Lushari i sekuestrohet apartamenti në Tiranë, në faqen 9. Çmimet e larta, buxheti argëton 370 milion euro më shumë të ardhura në 6 mujorin e parë. Detaj në faqen 11. Shkrimi përmbyllës, dokumentet ishte për ndjekur lista e re me emrat e 1500 përfituesve në faqen 22 dhe 23. Ndërkohë, shohim Telegrafin, harta regjisore kthen në fuqi kanunin. Rigrupimi i gjyqeve në tre gjykata rrit kontrollin politik në drejtësi, si dhe kostot për xhepat e qytetarëve. Harta regjisore tregon se reforma në drejtësi ka dështuar dhe kjo duket nga shpejtësia me të cilën po shoqërohet procesi, çka vërteton hipotezën se reforma në drejtësi ka qenë e pastudiuar dhe për të mbuluar selektimin politik të gjyqtarëve, po shkurtojnë gjykatat. Sistemi i qeverisë me hartën e regjysore, ka realizimin e disa qëllimeve, kapjen nga politika, ndëshkimin avokatëve, favorizimin e vetë gjyqësisë, shpopullimin në përmjet varfërimit të qytetarëve, korrupsionin, dhunimin e lirive dhe të drejtave të njeriut, dhe përfitimin e fondeve të BE-s dhe shteteve të bashkuara. Skenari religjios në Shqipëri është i ngjashëm vetëm me skenarin e Moldavisë, e cila nga 27 gjykata mbylli vetëm një dhe e ndërpreu pas presionit avokatëve dhe protestave qytetare. Ja pasoja që do të sjellë për qytetarët harta regjysore pjesë reformës së dështuar në drejtësi. Në faqen 4 dhe 5. Bundestagu Gjerman për Ballkanin, Gjermania ju ka bërë të qartë qeverisë, udhëheq procesin e Berlinit, protestat e opozitës ndihmojnë demokracinë. Në faqen 2, grabitjet me ankandet e naftës, KLSH-n zirë zbuluar Alpetrolin, mbi 82 miliard lek dëm nga energjia dhe marveshjet me oligarkët e naftës, në faqen 6. Frank Shkreli, ish drejtori VOAS, apostulli i lirisë fetare, Dom Simon Jubani, protagonisti një epoke të re në Shqipëri dhe vizita e tij në Shtetet e Bashkuara, në majtë 1991-shit. Faqen 10 dhe 11.
deputetët Xhafaj Gjiknuri dhe Petrit Vasili me tonet ashpra, koha të kërcasin prangat edhe në politik. Krimi, korupcioni, grabitje dhe shkarkime selektive, sidomos mbajtjen e gjysor e njerëzve në mbështetje, me mbështetje politike që kanë gjykuar çështjet e deputetëve, tregojnë se drejtësia ka kapituluar, vetingu degradoi antarët u zgjodhën sipas ligjeve nepotike. Në faqen 3, drogë, dru dhe miliona. Arben Kraja, SPAK ka konfiskuar mbi 84 miliard lek pasuri, po dë, ja miliona dhe agron ka planajt me fondet e rindërtimit. Për bashkjakët dhe ndër i kapet me drogë, nipi deputetit e re, në faqen 2 dhe 14. Speciale, në Vila Gjindi, kur Akademia mëson politikën, refleksionën mbi librin ndrejt një krizë dhe red, profesor Anastas Angjeli dhe Ardian Civicit. Ismail Xhaferi, moj partia socialiste, socialistët ku i ke blodhë interesat gjinjë themeluosit i përzure. Në faqen 13 dhe 16, Mysafiri i mbrëmjeve, në faqen 21 nga Agim Dishnica, Damarët e ujit, shkrim nga Ilir Kadia në faqen 25, keni edhe rubrikën e suplementit pena shqiptare, në artikuj për vyllus, Luan Rama duke lezuar se nekën një mësim për lumturin në faqen 22. Shohim ndërkohë standardin, lajmi kryesor për sot, renditja katastrofike, raporti Eurostatit rrëzon propagandën e qeverisë, Shqipëria vendi më i korruptuar në Europë, lë pas vetëm Rusin, meta rekord i papranueshëm. Në faqen 3, debaten, Parlament Berisha pse drejtësia sheton pasurit e Ramës, Bashës, Ahmedajt, Agacit dhe Velijajt. Në faqen 5, nafta bie në bursë, bordi e lë të pandryshuar çmimi Vasili, batakçinë e qeverisë dhe oligarkët vjedhin si lupi. Mesazhi nga presidenti, 10 ditë nga largimi prej presidencës, Meta për krak qytetarëve drejt një agimi të ri. Në faqen 4, alianca 12 orë protest, marrveshja për koncesionin e Butrintit, ku vendi rrezon dekretin e Metës. Në faqen 2, gjermanët kundër amnistis, po dhe Kraja, qeveria duhet të tërhiqet, nisma u shërben çunave problematik. Në faqen 5, inauguron për herë të dytë Rama me varhelin në bypassin e Vlorës, nëse Maqedonia e Veriut nuk pranon propozimin të ndahemi. Në faqen 2, po dhe akuza drejtësisë Noka Veliaj duhet të ishte para drejtësisë, por sot është ende kryetar bashkie. Në faqen 2, sula në parlament, qeveria ja doli që pas 2022-shit, që pas 2022 vite si Krishtit në gjallë një të vdekur me inceleratorët. Në faqen 5, antari kryesis, inceleratorët, një tablo e zez, Ristani, janë kapur me presh në dorë. Në faqen 6 dhe shkrimi për mbyllës, në kulmin e krizës, qeveria shpall tendera 87 milion lek për pajisje e mobilim, prezidencat qeveritare, detajet i gjeni në faqen 8. Mirë, këto ishin titujt e gazetave që kishim pritur redaksin ton deri në këtë orë të parë të mëngjesit dhe ne kthehemi në studio për të vjuar kështu programin me telefonata e bashkëbisedimit me ju përmes dy numrave të kontaktit 04-2344-720 dhe 069-670-24. Që sa po janë afishuar edhe në të djathë ekraneve tuaja, krahas televizorit ne jemi edhe në radio në 96.7 MHz si edhe në live stream në oranews.tv, ku mund dishti lajmet që ka shpëtuar gjatë ditës, për shkak të angazhimeve apo pamundësisë për t'i ndjekur, dhe mund t'i ndishti aty me çdo detaje, po bukur. Kam një audio në kufje.
Po. Ok, më duk sigur që telefonat. Dhe njerë 04-234-4-720-069 670-24 janë numër dhe kontakti për me silve mund të bëni pjesë e programi. Nisim kështu edhe hapsirën në televizion dedikuar telefonatave. Gjithë ju që keni në shqetësim, problem, pa qartësi, bashkë ne do t'jemi sot edhe nesër dhe më pas për dy javë nuk do t'jemi. Kam një audio në kufi. Nesër, nuk më kryon probleme, gjithsesi. Po nga që më ngatroj me ndo pas ishte telefonuos për ndaj dhe për pak i tash afrohu në qikë. Okej. Okay. Erë pasere në të dhemi live edhe në Instagram, profilin tim Klodi Karaj, për ju mund të shkruan në të vje dhe nëse nuk jemi live, pa tjetër, për çdo problema po shqetësim që ju do të keni, dhe si kundër po thoja, bashkë do të jemi sot dhe nesër, e në pas për dy javë nuk do të jemi së bashkë, emisionit do të vazhdoj, pa tjetër, nuk e di se me cili nga kolegët do të jeni për 14 ditë, pra deri nga data 1 apo 2 besoj, dy gush për të rikthyer sërish bashkë, sezonin e ri. Kështu e quajmë edhe pse sezoni është në shtator, por duke qenë se ne nuk kemi ndërprerje të programit, e quajmë sezonin pasi mbarojmë pushimet. Mirë, bëni pjesë e programit në 04-234-4-720-069 670-24. Presim pak momente sapo të kemi edhe telefonatën e parë për ditën e sotme dhe kam mbërritur. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni, zotëri. Jam një banor nga Gruja. Mm-hmm. Në kam dhënë këto letrat e rindërtimit. Po? Dhe nuk e di se do të bëjmë se në kam dhënë që do të shkëm ke inxhinjerët privat. Kur i ka bashkia dhe gjithë inxhinjerët të bëgrafa. Neve nuk në ka inxhinjerë privat. Sa kushton? Po. Je personi që ke marrë para 2-3 javësh, më duket? Jo, jo. Ndjes, pra, sepse në Kruj, më thea? Po. Më ka thënë dhe dikush tjetër për para 2-3 javë, por për këtë ne presim përgjigje nga ana e bashkisë. Po në skemi legë, i paguim sa da duen legë më dorë, inxhinierët privat. Atëherë që sa legë në ngellën ne me bashkisë? Sa legë duen ata? Po, dikur shto 2 gjys, 20% gjin. E kuptova. Të bashkisë thonë besoj që nuk do të paguni 20% sepse e kuptova. Nuk kam me të vesh rindërtimi. Besoj që brenda javës që vjen do kemi një përgjigje sepse ne kemi dërguar kërkesën me shkrim në bashkinë e Krujës për këtë gjë. Dhe afati përfundimtar për kthimin e përgjigjes mos gaboj është java tjetër. Okej? Okay? Më falë për nga kam dhënë një afat dhe në fund të muaj. Jo, edhe njërë. Jo, njëse, po prapë, më të gjopak, fundi muaj do dhe dy java, po jo. Po, dhe unë po them që... Më falë, kjo për me kap inxhinierë, topografë dhe firmën të ndërtimit, e do i sparkohë se dhe sa të dërzojnë letrën bashki. Mi për ne nga kam sjellë një zarfë dhe në fund muaj duhet pa tjetër dërzojnë letrën të dhe bashki. E kuptova. Edhe digjen sot fondin e merë po pra, shtedi. Po keni kohë deri në fund muaj sepse ne nga java që vjen e presim përgjigjen nga ne bashkisë për këto, më kupton? Kështu që do të mbetet për të parë se cili do të jetë qëndrimi. Përgjigja që do na jap. Telefonata, mirëmëngjesi. Alo. Po. Klodi. Klodi jam. Jemi pensionist nga Peshkopia, po vini sot Durrësit. Mor 3.000 lekë që shkojë nuk më dhanë. Këto be? Kure more? Kure more pensionin e qeshorit? Po qeshorin qeshorit, mor për erë. Po kur pra, qëfar date? Me datë 20. Pse sa dhanë? Nuk më dhanë. Po, interesant. Po përse, pra, përse? Cila ishte arsyeja se? Besoj ke pyetur apo jo? Po, ka pjesë. Pa ti ku e more, zëtë? Ati ku e more pensionin? Përjeta. Këto më ka për Peshkopia, këto të apë. Oke, okay, shkote sigurime shëqërore në Peshkopi. Po, se ati do të pysi, tashu. Më thuaj. Më thuaj. Hej. Po. Në mesaj, sa vje mesaj, është ke më drejtë. O, është një jeti person që të kemi sjaruar, nuk e di se sa eri, dashur. Tani, unë nuk futem tek shpenzimet tuaja, i nderuar, të lutem.
Nëse ju vërtet keni pretendime që mesazhi ka ardhur kështu dhe në bankën më pak lek, diçeni të sigurisë shoqërore se kjo nuk mund të ndodhë pastaj, kupton? Sepse është sistem elektronik. Nuk është letër bakalli, po themi, edhe është bërë një gabim. Telefonata më mëngjesi. Mëngjesi. Urdhro. Un kisha një problem. Kam 13 vjetë kam punua në normalë të stanë, jam këtë busi, në të shusë. Mi po kam marrë një prezën, edhe më kam marrë 10 vjetë punë. A po? Kam unë si limoni për këtë vlasë. Po si të kam 10 vjetë punë? Sa vite keni ju? Un kam punua 13 vjetë. Ku? Në të shusë. Po, në të usë që të dërmarja. Po pra, në dërmarje. Dhe ju mungojnë 3 vite? Po, në mungojnë 3 vite. 10 vjetë në kam vanë. Po pse mungojnë këto? Po, kam pyetë unë janë gjithë do të dokumentat të ajo, në bozën, si ka pas në bozën. Janë djegur dokumentat? E, janë djegë dokumentat atë e në të statu. Kam përshtypje që duhet të gjesh me gjyqi dashur. Po. Jo, më kanë thënë që janë tjerën të Ninas. Po janë djegur? Më kanë thënë në ndetoresha e në përësit që kam takuar, më kanë thënë që janë në Rinas një dokumentat. Po mi mund të bëni një kërkesa të Rinas, ju ka thënë kështu që janë në Rinas. E ke bërë? Për institucionit ku të kanë thënë ndretoresha është ndodhe dokumenti. Po s'kemi institucionet në atërën. Edhe njerë, në Rinas ku pra, po në Rinas tani, Rinas i është i madhë po themi, ku në Rinas, në cilin institucion në Rinas? Ashtë e optika që të marë në të vdoske dhe e gjithë ndërmarë dhe e gjithë qajnë në to. Oke, këti institucionit dërgoj letër me post për këto vite, por nuk besoj tjetë kështu, sepse ajo është kopja unike, e cila luhet e arkivi ku ka qënë dikur dhe, për fatë keshë ajo do e djegu. Me gjithë atë bëjnë një përpjekje, po kam përshtypjen që jemi në rastin kur duhet hapni gjyq, me sa më thoni. Po. Kështu pra. Po, si t'ja bëjmë, ku t'ja bëjmë përpjekje, më ndajë, ku t'ja sëmë. Qëfar vite shë mungojnë? Po, kam tjenë, mungojnë 3 vjetë, unë ka ja fusë në vitin 78, në gjyqë, nuk e mërë me në mirë. E kuptova. Për të hequr merakun, bëjeni një kërkes në Rinas për këtë, me gjitha të, nëse nuk gjenden pastaj, apo nuk merni përgjigje pozitive, me gjyqi dashur, s'ka rrugë tjetër. Mirë, faleminderit shumë. Ora është 7:18 minuta, pjesa e parë e programit, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo, në gjithë, që di, jurit i këtë parë. Po, ku i e marë burë. Ja, këtë. Ore, me këje tifosti. Unë në Shqipëri 4 vite me vllaznin. Si 4 vite? Po 4 vite tjera? Jo, 4 vite tifozi deklaruar do të thoja. Po kështu i fshehur me kë ke qenë? Kështu që, po pa tjetër, të rishin gjitho kasre, pjesh me... Po qaj të ndodhi tani, ke plan për t'i ku në Shkodër? Jo, thjesht më ka pëlqyer mënyra e lojës, kam pa disa kontradikta, do të thosha edhe me këta... Drejtu si të herbasere, kanë qenë i pari që në administrativin e ishë në sakë Svadlici që ka qenë dikur, dhe ishe i pari që e thash do iki. Ndoshta tifoz të tjere e dinin, por nuk flisin në ajo që janë edhe situash njerës të cilët mundohen t'i qëndrojnë afër ekipit për mos në vje lajme të tila. Një keni luftëtarin apo jo? Po, luftëtarin. Por luftëtarin është kategori të tretë. Pa mi marë, në humbje dhe në fitore... Jo, pa tjetër, ajo është së ndryshojë dhe ekipi. Do më thonë se ndjek fare? Jo, e ndjek, Lodi. Okej. E ndjek. Keni stadion të mirë, apo jo? S'kam qënë një stadion? Ka qënë dikur i mirë me një tapet, por tani kërështë një gjëni... Tani është bërë me gosht. Po, Fatos? Lodi, atër, ajo që farë dëthoja, unë kam qënë dje në qytet, dhe në lagje më punëtore, është nga lagjët e qytetit, e Gjirokastrës. Në orën 11 në Mosgaboj, një djalë aty ke shkuar të qendra shëndetësore. Dhe për fatin e keq, asnjë nga punojësit aty nuk gjeti. Ora 11. Pse? Po, ishte mbyllur, tha, hapa derën. Si ishte mbyllur? Po, pra, ishte dera e mbyllur. A, oke, pa, ishte mbyllur hapa derën, sikur nuk shkonde. Po, pra, jo, hapa derën... Tentova. Tentova. Po,
Të ndonë të hapje derën që e mbyllur, ta fola atë asë njëta. Po mos ka qenë erë të buri dhe, tani, ora 11, a i shkon në qendje, në qendër shëndetësore, tani. A, mirë, po është herët në 11, atë herë i bjet vej në 4. Po, edhe gjenë edhe s'gjenë 4. 4 mbyllet. Po, një mbyllet dhe 3 gjusë më shpushim në 4 mbyllet. Qatë meri. Po pse qatë, du të kishtë në një arsua, po hajtë. Po kishtë edhe se aty jeton, e këtën edhe bërë. Jo, kishtë arsua, jo kishtë arsua këmë, ose pa tjetë shkuj ka shkuj me arsua, po kishtë në një arsua që ishte mbyllet, po thep. Po jo pra nuk i kishtë të në skishtë jetër asin ati. E këtën edhe ata që ishin aty jashtë, hëna afer asaj, s'kishin dhe në asin loj shpjegimi. E kjo është e çuditshme, nëse kjo është e përditshme, kështu, kjo është i bia atëherë që në të, se të akorde lëvizin e persona. Por ideja është që duhet jetë një pranishëm, atë një rekomandim nga mjekë e familje. Po që rekomandim, një ku t'i gjohë, një pizkim grerëze, që rekomandim? Po themi një gjë kështu. Po gjënë më të thjesht, po jo më gjënë më të thjesht, një rekomandim për shkuar diku, nuk shkon në qendër shëndetësore, nuk gjën porosit. Pra, ka turist Gjirokastra si vita, po jo? Ka janë... Po, ka përshtypje që janë turist që lëvizin, në, nuk është se janë... Nuk mund të qëndrojë shumë ditë, them unë. Pak të në këtë përshtypje, ka. Vinë gjdo ditë, pak të në janë disa zona këtu, ka di dhe janë... Vinë gjdo ditë, janë një, si që ta dhe ju, por që janë të huaj, dhe janë të huaj në sensin... Po, them që nuk besoj që të rinë shumë ditë, se s'ke të shbonë shumë ditë edhe atë. Jo, nuk kanë shkojnë disa zona, është disa parke arkeologike. E, mirë, pa tjetë. Ti po punon apo jo? Për momentin po punoj, isha para ca ditësh edhe në Tiranë. Ku po punon? Apo s'tregoj? Për kjo është fushata e këtyre dengjeve tani. Na, okay. Fushata e dengjeve në Jonë. Super. Dhe kështu që dora ditë mbaroi, presim nëse do të ketë dorë të tretë në të kundërt me punë të cilat duke qenë se jemi në fshat, merremi dhe me punë të tjera. Ja vlen apo jo? Si me punë të tjera, se kjo me punë të tjera nga Gjirokastra, afër Lazaratit e di si shkon apo jo? Me punë të tjera, në Gjirokastër, afër Lazaratit. Bëj shaka. Jo, e kuptova. Por që doja të thoja që ka punë në bujësia ose... Sigurisht që ka punë. Ska njerëz për fatë kishë punë ka. Por të njësër edhe në një nga këto fabrikat private. Bukur fare. Kam folë dje me një bëtosha përgjej së turni. Dhe tha që hajde, unë nuk se kam unë gjërë dorta, po hajde mund të pjesë. Bravo. Do të ndimosh familjen dhe veten, pa tjetër. Ti jesh mirë. Faleminderit. Ju uroj fundjavë të bukur. Ju përshëndes. Okej, faleminderit. 7:23 minuta, jemi në pjesën e parë. I themi mirëmëngjes telefonatës tjetër. Alo, përshëndetje. Absolutisht live. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Alo. Urdroni. Unë jam një shqiptar prej Kosovës. Nga Kosova. Po, më jetoj në Zvicër tash 44 vjet. 44 vjet ku jeton në Zvicër? Po. Wow. Dhe komponin ndërtim veri po. Ke bërë ndërtim? Në Velipoj. Në Velipoj? Po. Po? Kom po kërkesin për legalizim, vitin e kalum jem dhe gju një herë, vitin me juve, një zetën isha në Tiranë, më thonë duhet me prit. Unë e pres tash 2 vjetë, po nërtim jo po 2004-ën, kërkesin kom po 2006-ën për legalizim, s'kom asë një përgjegje. Atëre, ndërtesa kur është bërë, në cilin vit? 2004. Aplikimi? 2006. Arsyeja që nuk e që nuk t'i japim përse nuk cila është? Është për Shkodrë ka Tirana, kur i kanë Tiranë në patë i shtrim patateve atëherë para 2 vjetëve. Tan duni me prit. E kuptova. Kur keni shkuar për herë fundit në kadastër? Kam shkuar 2020-ën. Dhe cila ishte përgjigja që u than? Duhet me pritën. Po çfarë do presim nga 2006 deri në 2020? Do të dalim terren, do të bëjmë masa, nuk di çfarë më thon drejtë. A e keni një dokument ose një kopje të formularit të aplikimit? Po. Si mund ta kemi edhe ne që të pyes në kadastër sa për të mbaruar misionin? Po gjen në një mik që më rregullon me mjaft rregullë. Jo, thjesht një foto. Ju aktualisht ku jetoni? Tash për tash me pushimin në Velipoj. E kuptoj, po ju dhe nga dialekti dukeni si nga Shkodra në fakt, ë? Po, origjin gjyshi Dukagjinës. A, po pra se dukesh, do më thënë, ndryshe nga shqiptarët e Kosovës. Gjyshi Dukagjinës në origjin.
Po ju jeni kthyer tani përkohësisht apo jetoni dhe do shkoni prapë në Zvicër apo jeni kthyer për gjithmonë? Prapë në Zvicër, prapë në Zvicër. E kuptova. Kosovë, Zvicër, Shqipëri. Ky trekëndsh. E pra, trekëndsh i bukur. Tash pres këtu, më thon drejtën po bëni në desh, kom po vetë katin te si për brevetin me jetun. Ndërtesa ka përfunduar besoj apo jo? Jo, veç katin sipër, pesh katsh. Atëherë. Po sa më jetu vetë për pushime, halas. E kuptova. Juve aplikimin si e keni bërë, për vetëm 4 katet apo edhe pjesën e shtesës? Jo, s'kam shtesë, si qënë, si o po 2004, as s'kam mujtë vështu gjanë, as s'kam po gjanë hishë. Aha. Nërturë, si t'kove të funim, më thonë, pas legalizimin, zbim me nërturë, zbim. Normale. Shiko, do valesh i numër telefonit e regjia atëherë, që të të marrë pas emisionit. Mirë prana. Okej, okay, merë pak njërë ti t'lutën, veli poja. Jo, gjithë mija, shletën, fale. Faleminderit, jo, asgjë, me që se ka shumë vite të pysim, mos... Më gëdi, mos nështë ashtë nga neglijenca. I marim numër telefonit, zotëris, dhe ne shkojmë në pak sekonda kemi. Po, dhe shkojmë në reklama. Apo kemi i të fundit. Si thua? Shkojmë publicitet dhe rikëthejmë pas pak. Nërkoj i marim. Ecosoft është emri ujtë të vërtet, jo saj tjetër e Shkopje. Por ujtë vërtetit cili përmban dhe gjitha do element dhe përbërës brenda ti që e bëjnë të shëndetshëm për organizmin ton, i mineralizuar, i pastër, i kulluar, i trajtuar mbi çdo lloj papastërtie që ka, uji që vjen kushte normale dhe që për fat keq kjo është e vërtetuar dhe thënë edhe nga institucionet, jo vetëm e konstatuar nga ne, kështu që për të pasur kujdes për shëndetin tuaj dhe për shmangur ato probleme që vijnë pikërisht nga uji i pishëm, sidhi Ecosoft për shëndetin tuaj. Abonohuni me vetëm 12.000 lekë në vit, imagjinoni se sa pak. Mund të pagoni në format të ndryshme sipas mundësisë që keni, edhe pse është fare lehtë e përballueshme si kosto, po të mendojmë atë se çfarë shpenzojmë sot, sa shpenzojmë sot në muaj apo në ditë për të bler ujin krahas edhe faturës tjetër që paguajmë për konsumin në shtëpi. Llogarit bëjni vet, telefononi në 0-67-20-20-504 për pare Ecosoft në shtëpin tuaj dhe për çdo gjë tjetër më pas mendon kompania si për ndrimin e filtrave apo për çdo lloj asistence tjetër që keni. Mirë, i rikthemi telefonatave, alo, përshëndetje. Përshëndetje, Kadi. Urdhëromi se erdhe. Si ka qenë, mirë? Mirë. Ne jemi grupën si që dëmë domino, ne e ka la gjavajt në këtë këtë gjëmë lijo. Luri domino aty të kumblat. Aty të kumblat e kuqë. Për që unë ka mua vetëm respektat. Faleminderit shumë. Me të pyt, që shkohon e në telefon. Aha. Ma bon këta fiksim ato shokët. Mirë da kam bërë. Këtë 300 lajve që i vunë, që i hoqë i prapë më burë. E, sa mi do ishte që ti madhe, pse jo ti shtonte më mirë, por me gjitha të është thonë që do ketë një paketë të dytë, pas rishikimit të budgetit të shtetit. Nuk e dim se kur do rishikohet, shpresojmë të rishikohet nesër. Jo, kishin, si mas tine, si merë me këto lajme, me këto që ka gjena vëtëja sigurimi, kishin ka bojë tender për 20 milion euro. Kush? Kishin, për deje korendi, për 20 milion euro. 5 milion euro ka bojë tenderi, 15 milion euro ka njëk për në Afganistan. Jo, me që se imi aty të Xhamliku, 15 milion euro thuaj për kumla. E ti si apo bëjë të shqipërin? Dere me qërin puno. E? Dere puno togën, qërin hajë qënë më nato. Po, bra. Dakorde? Dakorde. E në bujë puno, bujë ku shkojt, e në ajë dektohë i puno, e me i qovë që në ajë 400 dek. Po, bra. Në mërësi... 300 dek të ljovës, 400 dek dejte. Si ku delë qumështi nga rubineta ujtë. E, dakorde? Dakor. Tu ka morë, e ka morë ferë orale, ka 30 vjetë zemra ime. Kuptova. Do vjelin në mënyrë masive, po pensionisti ka harru fare. E qartë. E kanë harru, i ka punu 20 vjetë në për mijere, në për nishtulla, në për karpantiere, në për shatra, në për aksione. Dakor? Qartë. Do e kanë marë, e kanë kapë si aji, si thonë, jaso kuka me shtatë qilësa. Aso në kukën e sa qesën e i madhe gjithë dhe qesën në gjepë. Kur të një më tojë se bukë dhe hanë, kur të teni gjumë të të janë dyrë. E. Dhe ata gjithë mund të uritur. Falimderit. Gjithë mund të uritur pra. Do hanë i bukur flini gjumë dhe do hapën nesë. Telefonata mirë mëngjesi. Mirë mëngjes dhe përshëndetje. Përshëndetje nderuar. Urime për emisionin. Shumë falimderit. Të dëgjova që do fillosh pushimet edhe nesër te. Edhe nesër jeni. Mbar që ka gëzuar.
Faleminderit. Së tjetër, jam nga Fieri, nga fshati Kraps. Po. Kam thënë një dyherë për kërkesa për ujë edhe për gjatë dhe për këto gjëra që kemi lartë në fshat, edhe asnjëri nuk e ka dhënë ujë të zjarë fare, nuk e di. Jo, e di situatën. Kemi gazetarën tonë aty që... Nuk kemi ujë në fshat fare. Para një dy vjetë u bën një tubacion, po i bën këto firmat e ke parasysh i marrin tendret dhe përfituan lek nga Ali Hoxha, Hoxha Aliu. Më kuptove? Po, po, e kuptoj, normal. Dhe gjuna është tani që në 2022 që Rama thot për 3 vjeçarin e, domthon, mandatin e tretë me ujë të pishëm, ne nuk do kemi as mandatin e 5. A mandatin e 8? E iku, është larguar. Mirë, presim tjetërën. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Urdhroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Lodi, jam po. Dhe shë aty pysë për diçka. Me shqit një shtëpi këtu, me fjalë më thanë që duhet me rivlerësim. Që mund dhe proju lutë? Mund me shpjegoni? Si duhet, s'ka lidhje, zonjë, atere. Urdhro? Nuk është kështu, si ja u kanë thënë. Deri nga muaj prill, më duket, ishte u miratuar një ligj i cili... Nuk ju dëgjoj mirë. Po tani më dëgjon? Tashi? Po, më dëgjon. Po. Atëherë, para disa muajsh doli një ligj i posaçëm, i cili e kishte, po themi, afatin apo efektin deri në muajin prill, që përcaktonte rivlerësimin e banesave për njerëzit, dhe rivlerësimi ishte me 3% ndryshe nga 15% që është tani. Pra, i bie që nëse ti një banese e ke marrë, po themi, e ke bler 50.000 euro, dhe shet 70.000 euro, pa? Ju do paguani tatim 15% bi vlerën e shtuar të asaj që keni bler. Pra 15% dhe 20.000 euro shit, më kupto? Pa. Ky është, ndërsa me ata që kanë aplikuar për i vlerës, kanë paguar 3% të vlerës shtes, po themi të asaj që është bërë. Ta që unë duhet të bëjë i vlerësimin? Po ju se bëni do se kanë baruar afati. Dhe jo, mund të bëni, po nuk e bëni me 3%. Më kupto? Do bëhet me 15% sekondë ka qenë përpara. Po duhet patjetër rivlerësimi. Po s'ka lidhje me zonjën. Po jo zonjë, nuk ka lidhje fare kjo gjë. A nuk duhet? Jo, nëse ju e shisni më shumë nga sa është apo jo, do paguash 15%. Po mirë se bëhet njësimi. 1 milion lekë atëherë. E di, po bëhet njësimi pastaj zonjë, kështu që ju informon noteri që do të bëni procedurat për çdo lëvizje që duhet, më kupton? Sepse me noter do bëhen letrat apo jo? Po, diskutoa. Ai ju informon për gjithçka dhe çdo procedurë që duhet. Dakor? Asgjë, të lutem. Ditë mbar dhe për ju ora 7:37 minuta. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo? Flisni, ju lutem. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po që të bëj një pyetje, të lutem. Bëje, patjetër. Te kjo i Albania që aplikojmë për këto shërbimet. E shfalas apo me lek? Disa janë me para, shumë isa janë pa lek shërbimet. Varës e shfarë. Unë vajta dhe kështë aplikuar njerë. Po ku shkove? Edhe njerë, edhe njerë. I nderuar dhe gjo pak, dhe gjo. Po. I Albania është portal që mund të ketë çdo person i cili ka një llogari. Po, kush ku aty që të morën lek ose thanësh me pagesë? Ke shkuar ndonjë nga ato qendra të internetit private? Jo. Ku? Unë aplikova për qembin e gruas. Po. Edhe më tha mua ajo. Kush ajo, i dashur, edhe një herë, kush ajo? Ajo avokati atje. E kujt? Avokati Ande Belen. Po cila, për çfarë morët avokati? Pse ju duhet avokati? Gjafer Meqe. Për çfarë, po s'më duhet emri më ndërruar? Për çfarë morët avokat, them? Jo, se morëm neve, është ajo, do je i detyruar të aplikosh ta. Po s'pun ka ku e din të avokatin që të aplikoj e di? Po këshu më tha. Po kush? Atje më drejtuan mua. Më ndërruar, aplikimi për kemë nuk ka nevoj për avokat. Po jo, morë, është ajo punoj si atje, merësh me këto. Ku atje i dashur, do ma thuash ku atje, se tani nuk do zbërthej çdo detaj tani, se kam edhe telefonuar së tjerë. Po mirë në zyrë, atje në zyrë. Po te cila zyri dashur, te zyra e tatimeve, taksave, kadastrës e pensioneve, te cila zyrë shkove? Ajo shërbent atje pranë një avokati. Faleminderit. Faleminderit dashur telefonat, nuk e kuptoj. Ose
nuk është kështu ose nuk e di, e ke nga emocione, por për të aplikuar për procedurat e kempit, s'ka lidhje fare avokati. Ndërsa shërbimet e Jellbenia me pagesë janë të integruara brenda portalit, ë? Pra nëse ti aplikon për një kodion, se dhe se kam idejnë e listës së shërbime që jam e pages, mund tjetë për shumë 300 lek të rinë, 3000 lek të vjetar, por shërbisa shërbime e bazë janë pa pages. Êshtë ndryshë nëse ti shko në një qendër interneti pastaj, dhe të thonë që, okej, okay, ne të ndihmojmë të kjo pjesë, të ndihmojmë. Të asistojmë, se po të quatë ndihmë pastaj është pa pages, të asistojmë, por që do paguash, po kjo nuk ka lidhje me këtë gjë. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Ju falenderoj, më Klodi, se jeni përgjigjur në çdo kohë, hapni telefonën, edhe shumë faleminderit, jeni shumë i saktë, dhe në juve kemi besim. Shumë faleminderit. Kam aplikuar me qindra herë në Adisa. Për çfarë? Nuk kam marr asnjëherë përgjigje. Kam po bëj një 2 vjet, nuk kemi marr përgjigje. Kam aplikuar me ligjin që doli nga telefoni im. Mbajseni, me datën 23/05. Po. Kam aplikuar nga telefoni me numër serie është 69/50 dhe akoma nuk po marr përgjigje edhe nga telefoni. Për çfarë keni aplikuar, zotri? Kam aplikuar për certifikat pronësie për objektin. Po pse s'të ka dalë? Nuk më ka dalë. Çfarë ju thonë? Ma pengon kadastra, ju lutem. Çfarë ju thonë? Kam u si një... Po ata s'na futi fare të ashtë në kadastra, se jam mbyllur dyert. Jo, pa them kur aplikuar të fillin, jo kur mbyllur dyert. Unë aplikova nga telefoni, i pagova paratë në përmjet bankës, këtë disë bankën, që nga telefoni, dhe më datë 23/05 kam aplikuar për dokument brësie certifikatë. Po, gjatë kësaj kohë ke pyetur? Nuk më veten e për të nxjerr atje në kusi, veten në për kështu se veten nuk e mundem dot. Thotë kjo prona është në listë thot, po nuk e lëshojnë që të më dali. Certifikata personale, familjare dhe të më dalit. Kjo e pronës nuk më del. I thonë që më të të 23. Në emër të kutë është bërë aplikimi? Në emër tim është Flori Mengshi. Flori Mengshi? Po, ju lutem, më të imoni, të të atoj edhe me foto këtë aplikimin. Ma të me foto se më duhet, në cilën zonë? Në Pogradec, në kadas në Pogradecit, që bëhet nami. Okej, të pyesim, faleminderit zotri për telefonatën. Ditë mbarë dhe për ju, presim tjetërën, alo për shëndetje. Alo? Mirë mëgjes, flisë një lutën. Mirë mëgjes. Po, mirë mëgjesi. Kam 26 vjetë punë, kam mësus, ka shi fillon pensioni. Po? Deshët për një pyetje për bitë 38 vjetë, sa është ka përfitim për këtë vitet dhe e 26? Jo, ndërë, do më thonë të logaritës si pjesë e vjetërsis në punë, edhe nëse kalon 37 vite e 4 muaj, por jo mendoj 1% apo përfitim të caktuar, përveç viteve që ke, patjetër. Ndryshe nga ligji i vjetër që kishte një tavan dhe ajo ishte e ndarë aty që edhe nëse ti ke 40 do dalësh me 35, ata që kanë dalë përpara 2014-s mos gaboj, me ligjin e ri të sigurimeve shoqërore, të njihet periudha e fiton 1% në fjalë. Jo, s'ka lidhje me këtë. Jo, përfitoni thjesht si vit pune, pra, edhe nëse kalon mbi 37 vite 4 muaj dhe 50 vite punë të kesh, të llogaritet e gjithë periudha. Ndërsa tjetra pasaj 6% për çdo vit është pas pensionit nëse punon. Të punova, po atë më shërohet ditë për parë. Okej, ndërruar. Faleminderit juve. Dhe pushime të vara. Faleminderit shumë. Presim telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Telefonata, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Doja të pyesja për diçka. Po. Se me del dhëndri pensione kam mbushur moshën, edhe të del dhëndri në pension. Duhet të ndjek këto gjëra dhe nuk di se si të veproj. Po juve vetë sa vjeç jeni që u del dhëndri në pension? 65 është. I kaloj bile edhe 2 muaj. U le zërin televizorit, zonjë, të lutem se na pengon shumë. Dola jashtë fare. Okej. Okay. Mbyllë edhe derën. Po, dole jashtë fare, s'kam kontakt. Okej, okay. Më thuaj.
E kaloj dhe 2 muaj, do me të nga lindja. Edhe si duhet të veproj, qarë rrugës duhet të ndjekë, se tani kam asë libreza, asë ndjehun atje, si ti jam letë të vitet, se si kooperativ që ishi. O pse, a i nuk i mbledot vetë? A i nuk ndodhe të në momenti, këtu e shpërkurim në Athin. A i duhet bërë një aplikim në Jelbenia e para, dhe pastaj dokumentet fizike të dërgohen me post. Po, dhe ato vetë, më? Po, të Jelbenia po. Aplikimi parë dhe më pas dokumentet që ka, ti po. Dërzojnë të sigurime shoqërore. Po, Klodi, po do më nxjerrin atë vjetërsinë e punës për shembull atë. Po, nuk e nxjerrni juve atë zonë, nuk e nxjerrni ju vjetërsinë e punës. Ju çoni librezën dokumente. A kjetem ku do bëhen? E. Edhe si më the? E, atë të ushtris për shembull që ka bërë dhe ushtar ai 3 vjet sa e bëri atë. Hm. Ajo quhet, duhet marrë ndonjë dokument gjithku jo, për atë? Jo, besoj e keni, dokumentin që keni, çojeni. Po. Të sigurin, pra çdo dokument të mundshëm që keni në lidhje me punën që ka bërë zotëria. Duhet i mblidhi në një dosje dhe dosjen e çoni me post të sigurime shoqërore në drejtorinë rajonale të zonës ku banoni. Okay. Po, faleminderit Klodi. Asgjë të lutem. Faleminderit zemra, shumë faleminderit. Ditë të mbarë dhe ruar dhe mua kam shumë respekt. Shumë faleminderit. Ditë të mbarë dhe për juve 04-2344-720-069-670-24 na mori kjo rutina e telefonatave. Alo, përshëndetje. Në jam një pensionist nga qyteti i Krujës. Po, urdhoni. Kur mora data e pensionit tim është 23 të çdo muaj. Mm-hmm. Mirë, po gjatë kësaj kohë nuk isha mirë nga në shëndetësorë dhe shkova disa ditë me vëmendje. Po? Unë marrë mersim një kontribut pra të bonusin që jepë qeveri jë 30.000 lek. Mm-hmm. Në tëmë vërtetën, kur e mora nuk e pash fare se ishte heqë. Kur shkërë një shpiri, shafat të faturën, fëshef 30.000 lek shë nuk ishte ma. Për cilin muaj nuk e kishe marrë? Për qeshorin. Kur e morë, në qëfar datë e morë pensionin qeshorit? E morë me 12 korik. A, nuk, është e qërë, zotri, sepse duhet e kishe marrë brënda muajt? A ka këshu, me kuptim kjo heqja kësaj këshu? Po, si pas ligjit? Jo, si pas po. Meja, po si pas ligjit? Si pas logikës. Edhe ka, edhe s'ka. Sepse ideja është bërë kështu që brenda këtij muaji, për shembull brenda muajit qershor, familjet kanë një shpenzim të caktuar për ushqimet apo jo. Po. Dhe ky 30.000 lekë është bërë që të lehtësoj sadopak këtë rritjen e çmimeve, dhe logjikisht pensionistët dhe grupet që përfituan pra nga paketa rezistencës do ta kishin marrë brenda këtij muaji në mënyrë që të përballonin këto. Dhe sipas tyre, pastaj nëse nuk e marrin, do thonë që s'kan pasur nevojë se i kanë përballuar pa problem dhe kanë hequr. Prandaj tash edhe kështu edhe ashtu. Për mua nuk duhet të ndodhte kështu, sepse ka edhe njerëz të cilët janë gjendur në spitale këto kohë. Po, e kupton? Por që kështu ndodhi. Megjithatë, të falenderoj shumë. Faleminderit juve, nderuar. Mirë, pafshim. Ditë mbarë edhe për ty. 7:47 minuta. Shkojmë me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Flisni, lutem. Mirëmëngjesi. Zëri e televizorit ule pak? Po, e kam hullur, ja, ule pak. E kam po, ku e ke hullur, jemë, se ullë, po. Jo, e ulla, unë, po, jam isha me ty, po, jo, dhe nga shvetë një. Bashkemi, urdoni. Jam nga Kuçova, po. Një pensionist. 78 vjeç, me bateri në zemër. Rri këtu shtrirë dhe ta shi të dëgjoj ty ja këtu. Si me bateri në zemër? Kam folur se vetëm këtu e mbaj televizorin. Faleminderit. Një kanal tjetër shumë. Dhe më pëlqejnë këto zgjidhjet që bën ti aty popullit. Por, të kam bërë një telefonat dhe më thej që e përcolla. Cilën? Në mëse në ankesën të ende, kam bërë për ujrat e zeza. Po. Më rrinë ujrat e zeza, o Klodi, kam një tre familje lartë, të pak si buzë kodre që ofë. Dhe para me ishtë për gjadjere që u bë para 2 vjetës. U blokuan kanalet, se nuk bën kanalin në ujrat e zeza, ta e shemë në kanalin dhe vinë ujrat e zeza. Të këtyre familje, kam plasur këtu të puseta që kam mund dritare të shpis, edhe rrinë këtu, është bërë, o borë rrimë, rrinë kënep me ujrat e zeza. Ka filluar të zëj krima me bishë. Të vini të shikoni me bini i gazetarë. Në jo fesh me para, unë e paguaj dhe gazetarit. Jo, dëgjo. S'ka lidhje fare kjo dashur me këtë. Urdo. Nuk ka lidhje fare kjo me këtë. Ne thjesht kemi pyetur në distancë, me thënë të drejtën, nuk e kemi sill gazetarin për shkak të ngarkesës, por patjetër do të sillim. Na lë një numër telefoni të regjia.
Po, edhe unë, ma të kegje, po më bërë këte, do më bërë një ndirë. Hajtë ma shikoni sa fukara jam. Hajtë më shiko. Kaq. Okay. Falinderit, zotëri. Ditë mbarë dhe për ty, ora 7:49 minuta, ne presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. A, mbylli, po mirë, s'ka gjë. Do marrë sërish. Për të mbajtur numrin e telefonit 04-2344-720-069-670-24. Ne jemi edhe në Instagram, live, faqen time Klodi Karaj, në ndishtë dhe shkruan edhe aty për probleme që keni. Alo, përshëndetje. Alo? Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Alo? Ule pak zërin e televizorit, zotrit, lutem. Po. Po urdoni, flisni. Kam një problem së... Jam invalid. Po? Flisni po, uleni zërin e televizorit, zotrit, se du të ambyllin, pastaj së kam tjetër. Po, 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 ja. Ule, ule. Të shi, bana ledat e kempit. Mhm. Edi Rama thot që jam pa lek gjitha këto bana qovat e dokumentin e doktorit. Ato sa ndo aplikosh ki i Albania. Po. I Albania, ne vetëm telefoni kemi, ne në unë se kam telefon të më shu, por me gjitha të vojta e qova, aja do me letër, nuk e do vetëm me telefon. Ne si kemi gjitha të. Më tha që dhe vesh të aplikosh me i ven atje. A i tha do 30.000 lek, tha, ta bësh këte. Kjo ishi problemi. Qartë, qartë. Që kuptimi ka kjo? Jo, e kuptoj, pa tjetër, po. Ideja është që nëse... Po, mimo, zërin televizori ka që vështire kje për ta ullur, zëtri? E ullur, zërin, po, nuk e ke ullur tani, unë të gjoj vetën time, të lutem. Ullë, jo, të lutem. Unë e kam ullur fare. Po, largohu, pra, largohu nga televizori se radio që ke. Ideja është që... Jo, nuk e dëgjoj. Më dëgjoj nga televizori atëherë, mbyllim telefonatën dhe dëgjoj nga televizori. Nëse shkon në një, po themi, kancelari, qendër interneti, biznes privat, çfarë do lloji është që thotë se ofron këtë shërbim, ata kanë tarifën e tyre sepse thonë që ne po të shërbejmë për këtë gjë. Por në thelb sigurisht ajo është falas, sepse nëse do ishin kushtet, qoftë për të pasur ndonjë telefon apo kompjuter në shtëpinë tëndin të djalit të vajzës e tira me radhë, atë është karkoje, e printoje me 100 lek të vjetra dhe praktikisht ka që ishte kostoja. Me gjitha të, nuk është menduar kaq thellë, sepse jo të gjithë kanë akses të internet, jo të gjithë kanë telefonin e duhur për të hapër shërbimet të tila, apo më kesh akoma të kene edhe kompjuter. Telefonata tjetër, mirë mëngjes. Alo. Mëngjesi. Mëngjes, zotri. A jeni mirë? Mirë shumë. Jo, desha me ditë për këtë kooperativat bujësore që ka lëkem Diego na funksionon, a i ligjë apo jo? Deri sot nuk është bërë asgjë që nga miratimi. Hajë ditën e mirë. Ditë e mirë dhe për ju. 7:52, jemi drejt fundit pjesës së dytë. Alo, përshëndetje, mirë mëngjesi. Alo, përshëndetje, mirë. Përshëndetje, zotëri, mirë sa erdhët. Gjithë, unë e marë. Faleminderit. I gja i pyte kam unë, jam po. Një emigrant që jetoj për vitë në Itali. Po. Unë kam prindrit e njështë të gjithë si shumitë e gjithë shqiptarve, që jam me pension në Shqipëri, por shumitën e kohës jetoj në Itali. Bukur. Mirë po, sa erë diskutoj me babaj që thot që në Shqipëri duhet të shkojt i të reqë a i pensionin, sepse posta shqiptare, nuk i dërgon në një logori bankare apo putativ. Atere, këtë do thoja, kjo nuk është se i dërgon dhe duhet i dërgoj posta, kjo bëhet me kërkes. Më okay, kupton? Dhe me thonë që se baba im... Pra, duke bërë një kërkes që kjo gjë, por ka dhe një gjë tjetër pastaj. Po? Që është... besoj që ju nuk do ta pranoni. Sepse njëherë në 6 muaj, në mos gaboj, duhet bëj një kërkes që vërteton se është gjallë. Kjo është pak... E kupton? Okay. Pra është kjo gjëja. Ndërsa mund ta bëj kërkesën dhe kalon pensioni përmes bankës. Okay. Më kupton? Por është kjo gjëja, pasa që çdo 6 muaj duhet të çosh atë dokumentin që vërteton se. Nuk është problemi as ai më shumë Shqipëri ku i thon se atje rri zemra. Ah, okay, u mendova se rri më shumë në Itali, prandaj. Jo, okay. Më shumë e majmë po frisë me zorë se kemi frisë, atje kemi njerës kemi frisë se mos nëzë diçka, e di, mos në mave, e pra, e dhe du të kemi së më afrë, kupton? Po, e kuptoj. Pasi është,
edhe po thash një qitë që shumë i të shqiptarve, dollë shumë aja, to pra personë që i merë. E marrë vesh. I len gjyro, ja e pa ti që shkoj merë, a i do jape diçka asaj zonjën që a jetë. E di, është tipike e morë. Shumë faleminderit. Asi, pra, bon kërkes, pensioni kalon në bankë edhe, kaqë. Okay, shumë faleminderit, shumë faleminderit. Faleminderit juve. Edhe për ju faleminderit, faleminderit shumë për telefonatën, shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo. Po, përshëndetje zotri. Desha të flas me Klodin. Klodi jam. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ule pak zërin televizorit, të lutem që të komunikojmë në kushte normale. E ula. Flisni. Vetëm deshët për shënesh, ka e deshë. Shumë faleminderit. Faleminderit, vërtet. Kemi kohë edhe për një apo dy telefonues të tjerë në këtë pjesë të dytë të emisionit. I keni në të djathtë ekraneve tuaj numrat e kontaktit dhe her pas herë do i përsërisim. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo. Flisni, lutë. E fundit, alo, përshëndetje. Alo. Mëngjesi. Ule pak zërin e televizorit, të lutem, i nderuar. Mëngjesi. Mirë mëngjesi. Jam i beson që kua manja të regatë hegën para për një pune një makina. Qëfa kanë do të makinë? Makinë më kanë marrë të lugjetrit, mua dhe nuk ma japin. Kushta ka marrë? Lugjetrit. A, lugjetrit? Po. Ma kujto pak pëse ta morën? Mua më shbej një blokimi makinës në policia e drejtorisë aerare Qaku Fier, policisë. Po pse? Me dru vidi. A, me dru, që pra është vërtetuar që s'ka lidhje me këtë dhe? Po duhet të ke marrë gazetarën, të kanë marrë gazetarën telefon? Të mi, ata nuk po gjendë specialist. Një sekund, se unë ja kam dhënë gazetarës numërin tënë, ke pasu në i kontakt me ta, po jo? Absolutisht, jo. Nuk të ka marrë? Po, jo, absolutisht, të të kështë marrë, thoshtë ja mori. Okay. Po, dhe se dhjeri që kam tërë, për që se ti ke mundësi. Në pa tjeri që ka mundësi, kam për cilë që ditë në parë, ja, dhe këtu po shotani. Jo, më kupton, nuk e kam obetin se ti në kërë në glishtë. Edhe, do, sa po të mbaroj emisionin, do t'ja për cilë. Po, qëfar po thoje tjetër? Nuk kërkoj e diska tjetër, qa kishtë në diska, qa mund të këndë në diska shtesë, që unë të shkoja veta, apo kisha po tek, se këtu në fje nuk zgjidhë dhe të punas në prokurori, asë në gjukatë. Se kuptohet, si ishte kjo diçka shtesë, se mora vesh? Po, kjo është më besi. Nuk e kuptova, si ishte pyetja? Pyetja ishte që si mund dhe po ju në rast se unë nuk gje do drejtësi këtu, dhe më dhe shkallëve tjera që janë do prekoria, gjukata... Ska lidhje, juve qëfar ju thonë aty në drejtorinë e Fierit? Fierit ka përkëtuar prekoris, ka sot e 5 muaj e 15 ditë. Dhe prekoria s'ka bërë asë si veprim? Asë më ka thi, ka para si është interesuar, jam gjallë, kam degu, kur do... Unë e kam numrin tënë, do flasë edhe njërë me gazetaren, okay? Po. Sepse e di që kam përsilë që në ditën e parë që kemi folur bashku, bë disa javë. Zera kështu do më dhe në kuptimin në shëqëror më tepër, jo do ta mbyllë sot, jo do t'ja ndërkoj prokurë gjukatës nesër, një më thamë do t'ja njësi i këmëtës. Oke, okay. I këmëtës, po. I këmëtëja është kështu për mbëtje teritori. E di, po. Unë kam berë, kam prishu pylla. Kam në rëzuar ura. Po, shtidhe ka i këmëtëja me këtë, i këmëtëja është për ndërtesat. Nese, oke, okay, do mundohen që të bëjmë diçka. Faleminderit, shkojmë në reklama, pas pak rikthehemi në pjesën e tretë programit. Na ndiqni. Jam të zonjë nga Tirana. Ngrej pak zërin televizorit. Zërin tonë të lutëm, jënë televizorit. Jam të zonjë nga Tirana. Po. Edhe kam, më kam legalizuar shtim. Problemi është të më kam darë vetë kalët, vetë kapë, në më të ngjyrien. Si kam darë vetë shkë? Vetë kalët të ngjyten, vetë ngjyrien, apartamentin. Po. E kam shtëpi private, kam grejtë katin e dytë, dhe katin e dytë, kalët mi kanë darë vetë, ku më legalizuan dhe hyrjen apartamentin në vetë. Po miqë. Apartamentin e ka marrë hipotekën. Që shkallëve akoma, që të bëmë ka të vitit. Nuk di ku t'i drejtohen. Që të më thënë kjo është? Ka? Albania kam bërë, a që duhet më thënë që të përgjigje? Po si, dhe më thënë, përse do lëkshu? Se ka biden se si procedohet kjo pjesë, pra vetë shkallët dhe shtëpia, nuk e di. Ja, tu në të dita, pa gjithat i bëra, në vete shkallët, në vete ato. Problemi është që për shkallët nuk ma kanë
akoma nuk ma kanë. Po si aplikimi duhet bëhet veç për shkallën tani? Po se ashtu ma kishin dhënë nga Aluizmi. Aha. Po si keni bërë aplikimin për hipotek? Veç shkallët ashtu. Po jo pra si e ke bërë? Ke bërë vetë apo përmes noterit? Urdhra? E ke bërë vetë apo me noter? Si e ke bërë aplikimin? Atje te qendrat ku ishim para se tu te Adisa. Hape kjo e Albania. Te Adisa. E kam bërë direkt të zyrat e... Te Adisa? Po. Okej. Okay. Çudi e madhe. Në emër të kujt është bërë aplikimi, zoj? Në emër të Majlinda. Majlinda kush, mos e lëviz telefonin, të lutem. Nuk të dëgjoj se e ke keq telefonin. Mos e lëviz, të lutem. Edhe një herë emri. Emri, të lutem, edhe një herë. Zonj apo zonjush, alo? Më dëgjon? Alo? Alo? Nuk më dëgjon. Mirë. Do të presim telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje këtë odi. Përshëndetje, zotri. Unë jam në prak të pensionit tani. Aha. Shpinë që kom pas në ashtu e kom shqitur. Dhe... Kontratën e dritave, përshua e kom pas atje, të shita vej prapë këtë kjo që e kom morë me qira. Për se mërë do t'i? Ju, se mërë do t'a jo me qira, si e mërë? Kontratë dritave, po e prapë me këtë kjo shpia që kom morë të... Po se mërë do t'a jo shki marë me qira, së shpia tjetërit. Së shte jotja. Një fjallë së më tako dritave përshua për të... Jo, ti zbore këtë pyetje. Nuk thash këto, ti bërë kontratën, nëse do kështë bërë të parën pyetjen të takon, të thoja që nëse plotëson disa kushte, sigurisht që të takon. Dhe në rastin e atyre të cilët jetojnë me qira, nuk ka të bëj kontrata në gjisë elektrike, më shumë se sa kontrata e shtëpisë. Pra, të noteri ti bërë një kontratë bashkë me pronarin të kalëshuar me qira shtëpin, apartamentin, varëzë qëfar është, që vërteton se ti e aty, pra banon atë shtëpi dhe për rrjedhoi drita ti i paguan, sepse kontratën s'mund ta bësh në emrin tënd, se është pjesë e tjetrit. Dhe vërtetimi që ti e paguan energjinë elektrike bëhet përmes kësaj kontratës së qiras te personin që banon. Dhe atëherë përfiton energjinë elektrike. Jo, se thash as këtë. Atëherë ke kushtet për ta aplikuar. Nëse plotësohen kushtet, pastaj është në vlerësimin e institucionit që bën për llogaritje, se janë dhe kushte të tjera, pra duhet të jesh pia në emrin tënd, që rasti konkret është kontrata që rast ardhur duhet jetë vetëm nga pensioni, duhet të jesh pensionist, duhet të kesh burime të tjera të ardhur etj. Kupton? Po un po them tek pjesa e shtëpisë funksionon kështu, pa emrin tënd të kontratës energjisë, sepse është shtëpia e tjetrit, por e bën me kontratë qiraje. Me kontratë qiraje, të kuptoj. Po e përfiton apo jo, pastaj është në tagër të institucionit për vlerësimin e gjitha kushteve. Po po them tek kjo pjesë e shtëpisë. Të kuptoj. Faleminderit, faleminderit. Të lutem. Faleminderit. Ora 8:04 minuta, jemi në pjesën e tretë të programit. Dhe shkojmë me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Zoti Klodi, mirë. Klodi, jam Murdo. Përshëndetje. Përshëndetje. Broje dhe pushime të mbara. Faleminderit. Ka bërë një kërkesë para një muaji se ju. Për? Për legalizimin e një banese. Po nuk e di, a kam një përgjigje. Mari kujtose, sa kërkesa kam bërë kështu nga zëri nuk i mbaj mend. Agim Salgillari. Edhe njëherë, Agim Salgillari. Dosja 8003 Berat. Jo, nuk e kam ende i përgjigjur, e kam përcjell, po s'kam përgjigje. Më lë një numër telefoni. Kemi kontakt prapë apo? Më lë një numër telefoni. 069. Po. 26. Mhm. 25. 28 apo 5? 25. Po. 672. 672. Okej. Okay. Faleminderit shumë për telefonatën. Shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Unë të marrë edhe dje, nuk e di. U pyete një për atë që për muajin qershor që nuk jam marrë 30.000 lekëshin? Duhet ta kishte marrë më herë, zonj. Kështu thënë? Po, në fillim të muajit. Pra, jo në fillim të muajit, por kur merret pensioni, që është data e parë ose po e para. Po mi prapë 3 vita brenda muajit ishte. Po, nuk e di. Se po? Nuk e fitoi. Për këtë arsye, pra.
A merit pensioni që më një deri më datën 30. Zoj, më, nëse bollet për të kërkuar mua logari për këtë pjesë, jam pensioni pa... Jo, në tarë, në tarë. Atere, ideja është që me qëse pensioni ndahet në ditët e para të muajt për katës, duhet ishte marë në atë për përbaluar shpenzimet e këti muaj. Dhe ata që ka marë në fund muajt, apo më keqa koma, jashtë këti muaj nuk e përfitojnë 30.000 lekësh. Si pas tyre, personalisht është absurde, personalisht për mua është absurde. Por, që të bëjmë? Falemderit, Klavim. Të lutëm e dashur. Me që se ti që do unë do pyse dhe... Ozojmë pyta e dashur, si me që se thash pyta. Dhe kjo ishte, pra, duhet ishte marrë në fillim të muajt, sepse logaritja si pas tyre, që për mua është edhe njëre thash, shumë absurde, është që të përbalojnë shpenzimet e muajt, po unë mund të ripangrën një muajt dhe duhet i përbalojnë fund muajt, po themi, ha? Kot. Ishte pra arsyeshën e cërë. E di, por për fatë keshë kështu funksionoj. Gjithë e situashën. Faleminderit e dashur, ditë mbarë dhe për juve. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje, flas nga Korça. Pe Korçeme? Po. Po. Në vitin 2019, mua më kështë prerë proj kempin e djali. Proj? Ashtë, unë e kam pasur djali që të voskër. Po kush, kush është? Në 30 vjetë kemë. Po ku hynë? Djali që është martuar ka dy fëmijë. Ozojnë, po ku hynë proj këtu? Qa është proj? Proj Tiranës. Proj? Proj i Tiranës. Është drejtor kjo? Po, edhe më thonë në këta proj? Të poshë që do veshte në komision, sa do dalë. Ozojnë, mos e keni për kempin e proj? Po, për projnë dhe edhe bërë një kërkesë unë në 2020. Për të ri filluar për të ri kempin, se i thonë 30 vjetë kempet, i pritet në 2019, ti kemë vushëruar këj djali him. Po. Që ati po i shtojnë smundjet. E nese, bëj një kërkesun. E ja hetë proj. Në... O zonë, jo proj, jo se do nga trosh, kempi e pror. E, shteti e pror. Kempi e pror, kemp. Kempi ja, e pror. Ja, përvoj me postë këtë letrë. Projt. Edhe një epikrizën e familjes, që unë i kisha vite. Po. E ja fut në zarë. Uh-huh. Po. Edhe i tashim, po bëj unë një vite, tre muaj, që s'po marrë një përgjigje. As letrë nuk po më vjetë në institucionet e Korçës, edhe i pyes në bashkinë e Korçës, i dhe ka ardhur një zarë nga Tirana kjo përgjigje për kempin e djali që unë ka bërë këtë kërkesë. Më thonë që s'ka ardhur. Duhesh të vesh në Tirana. Vete unë në Tirana në shkurtë të këti viti. Gjellodhe. Dhe e delë këj drejtori dhe thot, unë si gjitha zarëfe që më kanë ardhur për to kempe që keni dërguar juve kërkesat, unë ja kam dërguar pioneve të Korçë. Nuk ka asë një zarëfe këtu. Shko në Korçë, pëhet. Vete në Korçë, unë kam i kur varavi, asë një përgjigje nuk po marë. Më thonë, do me që je ke dërguar, i kam bërë prap zarëfe nga ndrese e shtëpisa, e më thonë, shiko, se me që je ke dërguar me postë, mos të kthehet prapë në adresën e shtëpisë. Nuk po më vjen. Po mirë, në momentin kur janë ndërprerë kempin djalit, cilat ishin argumentet ose arsyeja që kishin ndërprerë? Se besoj u ka ardhur me ndonjë dokument specifik posaçëm apo jo. Karolina. Mirë, shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Ule pak zërin televizorit. Mirëmëngjes. Desha t'ju pyes për diçka. Po. A keni dieni për këto çmime të certifikatave të prodhuesit? S'është standarde. Janë fikse? Jo, s'është fikse, është në varësi të zonës të metrave katrore etj. Për shembull është nuk e di dash. Nuk e di. Vitit 1930. Nuk e di dashur. Nuk e di se si funksionon. Po ta dija, patjetër që me shumë dëshirë dhe kënaqësi do përcillej, por nuk e di këtë gjë. Jam i pa informuar në këtë pjesë, është çështje shumë teknike që i përket drejt për detin institucionit dhe personave që merren me këtë punë për ditëshmëri. Telefonata, përshëndetje. Ule pak zërin e televizorit, të lutem, alo? Alo, mirëmëngjes? Mirëmëngjes. Ule pak zërin e televizorit? Ula. Faleminderit. Ndeshat bëj pyetje për legalizimin e shtëpisë. Bëjeni.
Nëse nuk e ulni zërin edhe këtë herë, do pres telefonat tjetër. Më dëgjuat? Okej. Po. Do të bëj pyetje për legalizimin e shtëpisë së tyre. Bëjeni. Kam bërë një kërkesë për legalizimin okay. E shtëpisë. Ëh. Nuk është aplikim i ri dashur, duhet prisni. Është aplikimi i ri dhe duhet prisni, ne shkojmë me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Si jeni? Mirë shumë. Po juve? Po qefi. Faleminderit. Ju marr nga qyteti Durrësit. Po. Në fakt vjen turp të marr sa herë kemi problematika se problematika jonë më e madhe për momentin. Po hajt më, njerëzit nuk kanë hallë më të mëdha, po për ne është shumë hall i madh. Turp është bësh turp. Për tërmetin. Për tërmetin jemi pa bonus, po 3 muaj. Ne marrim ke stacioni juaj, domos me ju. Klodi ne gjejmë rrugë zgjidhje. U bë 3 muaj që as bonus, as na pini njoftim, nuk ka fonde, por më duket se para që para dy javësh e kemi çuar dhe ne gazetarin për të disatën milion herë. Shumë turp. Është shumë skandal është fakt se realisht u bë 3 vjet, përgjigje për shtëpinë jo, një rrugë zgjidhje jo. Tani ne jemi me prindër që po shkojnë në pension paga shumë, që me një pension minimal 200 lek si mund të jetojnë këto këto kushte. Jemi realisht në një varfëri, pavarësisht se populli nuk flet, dhe unë nuk e di si mund të flasim për qeveritë ose për politikat, kur duhet të flasim për varfërinë që kemi, është shumë e tmerrshme. Çdo mëngjes ne bëjmë bilancin e lekëve, del, nuk del, sa do harxojmë, sa do kemi deri në fund. Është shumë turp. Dhe kur këto kërkojnë në Bashkinë Evropian, në arroje nuk e fut njëri në Bashkinë Evropian me atë rroga. E kuptova. Kështu që ju lutem, ju si media, si gazetar, mos e vërfare në dyshime, dashur që jo kemi bërë, po kemi kaluar pjesën tonë. Realisht për ne është e tmerrshme kur ti merr fonde për vila qeveritare me miliarda tendera dhe nuk i jep popullit lekun, ose edhe diçka, kur janë gjithë ato pallate që prin ato bosa firmat. Ore zoti kryeministër, strehoj gjithë këto banorë që janë nga tërmeti të këto pallate, bleja atë firmës pallatin, strehoj banorët. E pas a i ka leku në tre firma, tre bosave që jam bërë bosa sot me palate. Okay. Dhe në vidit ashe. Pa bërë, kuptoj. Në të kushte që vazhdojmë ne, është që kretë neshme, ne nuk dojkim sa me një shpinë, me një shpinë. Unë e kam sa në jetje, nuk jemi cigan. Nuk jemi cigan, ne jemi të ashtim unë, me shkollë, po mirë, mos para gjykojmë zonj, se cili ka të drejtë. Okej. Edhe ato janë politika shtetërore që kanë. Ka lidhje fare, ata një grupim i caktuar zgjedh drejtimin e vetë të jetës, se si pra, ajo që një person i kudo lloj komuniteti kënaqet me një gjë, do thotë që ju mund kënaqet edhe ju me këtë gjë. Por ja, ja. Por atë personi duket absurde jeta që bën një tjetër. Po. Tem tjetër kjo që s'ka lidhje me këtë gjë. Megjithatë mos e vini fare ndryshim që ne ju e kemi përcjell, po e kemi stër përcjell, po themi. Unë besoj tek si ju, por normalisht ngrihen dorën është akoma më mirë. Jo, patjetër, patjetër. Qytetarëve Durrësit që janë prekur nga njëta kauzë, duhet protestojnë dhe të çohemi të gjithë bashku, të flasim dhe të bëjmë edhe interpelancë ndoshta edhe me kryeministrin, që flet aty dhe thotë për gjithë mirëqenien që ka sjell. Shumë bërëfri. Këj e dashur. Edhe kujtoj lekët e fondeve që mori nga Bashkimi Evropian për tërmetin. Ku janë lekët? I kërkojmë zoti kryeministë një shpjegim. Këto do të thotë në kuvend bashkë me Spiropalin dhe me shoqjet e shokëve të vet. Mirë. Faleminderit shumë edhe një herë. Mirë kuptoj shqetësimin tuaj, patjetër, shpresoj që të ke zgjidhje dhe mos ketë më problematika të tilla deri në përfundim të procesit të rindërtimit. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Alo. Përshëndetje. Flisni, luta. Mirë më gjesë. Mirë më gjesë, zonjë. Mirë je. Mirë shumë. O, Klodi, pas dhja të në... Kishtë ajo e... I kishtë të rejtë në të atë... Se feme dhe do të janë mosha pare. Ku? Nështë atë të Spiro Palin, që flisë e shumë dënga e shumë e ashtu. Zonjë, këndo i halë konkret? Më fa, do më dëgjoj. Gjithë mirat. Jo, nuk të dëgjoj se ç'po duhet mua të flet Spiro Pali me Berishën tani në konflikt në parlament. E kupton sa po na duhet ne në këtë program. I tha kështu, i tha atë, po si e bëri kështu, po si i tha, po si erdhi turp këtij, po si erdhi turp asaj. Do krahini. Telefonata tjetër mirëmëngjes. Alo. Klodi. Përshëndetje. Ule pak zërin e televizorit Klodi jam. Po, Klodi. Urdhroni. Ora dhe di. Desha me të pyt, janë ato gratë që kemi një bashkia për dërzuar atë kartën e identitetit, për kopje? Po, pa tjetër që janë. Po, janë. Falenderit shumë dhe me rinë. Falenderit dhe dashur dhe juve. Falenderit për telefonatën.
15 minuta ora. Numărul de telefon e 04-2344-720-069-670-24. Alo, përshëndetje. Mi më gjesi? Po, alo. Urdro. Të flasë me Klodi. Klodi jam. Jam una jo për djalin për kempin. Po, po, ti më isha aty në Instagram, a kështë shkruar aty, pse u lodhe më? A zonjë? Përshëndetje, Klodi. Po, pra, po, më more një herë. Dijon, zonjë, duhet presësh përgjigjen e dashur. 2019 më prej në kempin djalit. Po, zonjë, po, jo, jo, po, no. Të lutem. Okej. Okay. Shko me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Mi mëgjesi? Alo, mi mëgjesi. Mi mëgjes. Klodi, kam telefonu dhe her tjetër tani, thash, para se të mëllet këj farë, se zonit mërë dhe këtë përgjigje dhe... Nuk mëllet, jo. E, nuk e di. Me fjallë, besë se mjofte e me personi për atë që si ka në përgjigje. Mm-hmm, po, po, pa tjetër që të njofa. Këtë dhe të marë unë dhe të themë. Po, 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 ti së të lë, da të marë unë, që të themë në? Shkoj me tjetër telefonu e sa alo përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, ju falenderoj për emisioni. Falenderit. Po, të gjojmë këtë spahun, jo lala, jo koka. Po, të vajtë me japin qere ku në lekre, ja u bëjë më burgu në atyrë. E gjithë kokave të tjerë. Në qëtë? Ja u bëjë më burgu, se këta po i dënën nga një vit në miliardë, që kënë dhënë. Po, bra. Okay. Dhe në një kokë tjetër që do dali, se jam plot. Të partën 5-10 i bëjnë, do shti do kaloj dhe mirë. E kuptova. Okej, okay, bukur. Faleminderit shumë për telefonatën. Presim tjetërën, alo, përshëndetje. Alo, mi mëgjes? Alo, mi mëgjesi. Po, urdoni. Isha me Klodin të pisi. Klod janë. Jam e pacienti që kam folur me juve për punën e dializës, jam edhe s'ka marrë dhe raportin. Cili raport? Raportin që jam trajnojmë 6 muaj me raport. Mm-hmm. S'ke marrë lekët e raportit? Nuk kam marrë lekë raportin. Prej sa kosh? E di, prej sa kosh nuk e merë? Po, ne ishim me fjalë 2 muaj, që sa qeti të paguar njërë në 2 muaj. Po, pra se kështu ka funksionuar? 1 muaj më dhanë. Po, do ta marrësh pjesën tjetër të mbetur nga pagesa e dytë. Okej? Okay? Faleminderit, se atë zënë televizorit tani ju lutem, se di pse keni kaq të vështirë, por na pengon shumë vërtet. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje zonjë. Jam zonja që fola pas më parë dhe nuk arritet dot të më merrni të emrin. Ose po më jep dhe emrin, mos ma nisë edhe njëherë nga fillimi tani. Më jep vetëm emrin, të lutem. Po, Erlinda Kurti. Po, okay. Dakor. Faleminderit. Edhe ju. Shkojmë telefonat tjetër? Po, është numër privat, mos më merrni në numrin tim privat, ju lutem. Është numrat i keni në djathtë ekraneve tuaja. Kjo ky është numri im personal, e kuptoni do? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdroni. Dhe të folë me Klodin. Klodi jam. Klodi jam. Po. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje. Desha me të pytë për të lejë kërë certifikatave. Certifikatë në kujtë? Personale të shtëpisë të martesës? Personale, për shumë, vdish një person. Vdish a unë të zemë, jam bure grua. Po vdish e ti se merdot. Jo, nuk e marrë unë, dhe shkoj buri, po buri, ku të marri? Të jo. E je pës pagat, pa gjusht, si do mërë të... Si është? Certifikatën, që se mërë me këto Albinja, jo dhe pa datë. Si pa datë? Certifikatë vdekje nuk vjerë. Si nuk vjerë, mësë? Bon dokumenta dhe certifikatë vdekjes prodhohet nga gjendja civile. Bon dokumenta... Po e së përnë aty, se e ishte njëra aty... Jo, pra, jo, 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 ja, zoj. Jo, pa nuk bënë të. Dëgjo, dëgjo. Po pse ke këtë hall njëri? E di pse kam parë unë se them po diqa vetë ka kushtuar. Po mëson do po ndoshta vdes bashkëshorti i pari. E. Se bëj dot unë, do më keni ti parë aty. Jo pra jo, jo jo zo, jo, nuk të. Çfarë gjeti? Zoj, nëse institucionet sot janë mbyllur fizikisht për shërbime të tilla, funksionon portali, funksionon posta që i dërgon, e kupton? Nuk mbetë mos kime rakfare, kjo është gjëja e fundit për të cilin duhet shqetësoni. Ju lusti dhe uroni që jetën të dytë a keni sa më të gjatë, mos mendoni për vdekjen. Dihet vetëm se si e kemi, po. Po kur si dihet pikërisht pra? Te sigurimet shoqërore do të thoshin që
certifikat vdekje. Po, do ta çosh. Po, s'kem çat çon. Edhe të marrë pension nga marrë ato që marrin, edhe s'kem për çosh. O zojn tani, e keni seriozisht që thoni apo jo? Për zotin e kam tamam. Në, po jo jo, po e ke tamam se se ke sepse nuk e di se si funksionon, pra s'ket informacion, zonjë edhe një herë. Jo, jo, unë dëgjoj pra dëgjoj. E di se o zonjë dashur. Ju po vetë po ta them. Dëgjoj tani do po vetë po ta them. Po mi ti morë për sqaruar apo për më thon çka ke dëgjuar? Unë ta them unë, të shë ta them për vete. A e ke për vete, domethënë thjesht po e thua, nuk morë për të marr një sqarim nga ana jon. Mirë. Zonjë, në momentin që dikush ndahet nga jeta, unë do të marri burri ty. Mirë, faleminderit për telefonatën. Unë s'do pres vdekjen tuaj apo të burrit tuaj. Pse i paraprini gjërat të këqija një, domethënë. Mendoni më pozitivisht, shijoni momentin. Domethënë shqetësim është absurd, ë? Çfarë do bëhet me certifikatën e vdekjes kur të vdesuse pensioni kështu? Iku njeriu dhe ka mendjen e pensionit. Nëse, telefonata më mëngjesi. Alo, më mëngjes këtu. Dëroni. Alo. Po, urdhë. Më dëgjon? Të dëgjoj shumë mirë. Unë jam një banor i Sukcit që më shprishur shtëpia, pallati. Pse mo? Dhe kemi 3 muaj që kemi marrë as bonus qiraja si gjë, dhe ndërtimi po na kan thonë si gjë fare. Tashi si bëhet kësaj pune më burr? E di, ku banoni ju, në cilën zonë? Në Sukc. Kjo ka bashkia e Bashkia Durrësit. E Durrësit, po pra, njëti problem që para 2 javë kemi përcjellën në shqetësimin. Si qëndron kjo puna është, e këtyre bonus? Është thonë që do shpërndahet shpejt, po 3 muaj është absurde, e kupton, nuk është. Po shumë absurde, pra, po na vjen qeraxhiu ke shtëpia për ditë. S'ka faj dhe ide ju po s'keni faj. Jam invalid 150 mijë lek marr, ku ti çojmë për para? Të kuptoj shumë drejt. Megjithatë të presim, i dashur, ne punën ton. Aq sa na takon e kemi bërë, kemi përcjell. Tani të shohim reagimin. Faleminderit shumë për telefonatën, jemi drejt fundit pjesës 3, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Ule pak zërin e televizorit. Klodi. Ule zërin e televizorit, Klodi jam. Oh. Zonjë, të lutam, se s'kemi shumë kohë për shpenzuar, ule zërin e televizorit. Po, mirë mëngjes. Tjeni. Mirë. Kam një shqetësim, jam nga Durrësi. Nga Durrësi, po. Më nga prish pallati. Po? Kemi 3 muaj. Po, e di, sa po përfunduan 2 telefonata njëra pas tjetërës për këtë problem. E kemi përcjell e dashur dhe na shton që do shpërndahet së shpejti. Jemi një autë tjetër, jemi pensionist ke që nana. Mm-hmm. Jam pensionist e jam e vetëm 150.000 marë në muaj. E ato 3.000 lekë që kishin, na i hoqën. Kemi për fatë kishë. Për të hangur nuk na del, jo për i lazi, për gjera tjera, për drita, për ujtë. Kemi shumë keqë. Të kuptoj shumë drejtë. Ne kemi përcjell, e dashur, kemi përcjell, i kemi me fakte që kemi përcjell. Më kupton, nuk na kushton asgjë fjala për të çuar në. Ku të shkojmë, ku të mbytemi? Shpresojmë që të jepet këto ditë paktën. Faleminderit shumë zonjë për telefonatën. Ora është 8:24 minuta. Ne shkojmë me tjetrën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Po. Si? Nga të pelenë e flasim dhe. Po. E shumë pjali qete, e shumë nerva, vlaze dhe unë, më qeshë me vedën time. Pse ashtu duke më kam nerva? Ke nerva të dëruara, i respektoj shdo telefonar, shdo qe. Pa tjetër më, kjo është si shtëpi, do më thonë që vinë nishtë edhe do t'i respektosh, mi që se më thonë kjo, pasaj unë jam punë këtu. Unë të mora të jesh vetëm për përshëndetur. Rozhla, ti jesh mirë edhe ti, pun të mbarë, 8:25, telefonata në sfond, alo, përshëndetje. Alo. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, me Klodin flasë. Po, Klodi jam. Përshëndetje urime për emision. Shumë faleminderit. Jo, jam një pensionist, do më dhëmë kam dalë në pension në kam gati 10 muaj. Po? Desha një sharin, një punë, vazhdoj në punën, jam i vetë punësuar. Po? Nuk e di në më gjoni, e? Po të dëgjoj? Po. Tani u efektivisht i paguaj sigurimet shoqërore. Po, do ke shtesë 6% për çdo vit. Dhe një? Nëse nuk e merë pensionin? Po? Ke 6% shtesë për çdo vit pune të punuar, të bërë pas pensionit.
Më kupton? Aktivisht unë i kam plotësuar ato dokumentat. Edhe një herë. Edhe po. Pra, nuk kam filluar tregjen e pensionit. Okej, okay, nëse nuk e merr pensionin për periudhën që do punosh, ke 6% shtesë për çdo vit pune. Nëse i merr të dyja dhe pensionin, paguon dhe kontribut edhe rrogën e nga puna, nuk përfiton asgjë nga fakti që je i siguruar. Kështu funksionon, domethënë. Tani. Si? Rregjur, po efektivisht pensioni ka dal si. Po pra, nëse nuk edhe një herë, nëse nuk pranon që të dalësh në pension, pra refuzon pagesën. Po. Ke 6% për çdo vit pune. Pas moshës së pensionit. Nëse e merr pensionin dhe paguhesh, si vetëpunësor apo i punësuar së rëndësi ka, nuk përfiton nga sigurimet që paguon. Po. Kështu funksionon. Mirë. Faleminderit për telefonatën. Ora 8:27 fikst në celularin tim, por pak sekonda shkon edhe në ekran, kështu që shkëputemi për publicitet dhe pas pak rikthehemi në pjesën e fundit. Po. Urdo. Lutem. Më thuaj. Kemi fol para 3 vjetës bashkë, kemi sen për Covidin. Para 3 vitesh? Para 3 vitesh. E mbajmën, po? Edhe unë kam të një jemi një popull vegan, për kam të një një konvigan. Në vërtet jemi një konvigan dhe e tregoj koha dhe unë kam të një ato që kam të një medalit. Sepse unë i bazoj në logik. Tani, në qose një salameri punon dhe unë qoj prodhimin e lëndin e parë dhe aji punon me 1.500 let. Në qose ti e shet salami 2.500 let. Ku është lëndë e parku? Unë për këtë po që sa figurën për halin e vetë, një disë të tjere kam shkete dhe kërën ministrë i ka thënë. Do të kërën ministrë, kërën ministrë obrejës, dhe dojë jetë, dhe gjemë fuzhve primi, ke nivel të ndryshin ekonomik, ke popullësi që përdorë salami e rritë. Pra ndaje, 250 lekile. Po salami nëse përdorin për 3 vite, është kemi... Në gjithë të tjere, unë për një apel. Neve kemi mundësi që të punojmë dhe të ushqemi me ushqime, me prodhime bio. Është e pa diskutueshme. Ne nuk jemi çudia, neve nuk e ndryshojmë dot botën, ne nuk e bëjmë dot botën, ne jemi pjesë e botës, ne jetojmë dot pa botën, po ne bëjmë vlog. Po ku do dalësh se po hallakatësh më duket? Ku do dalësh konkretisht domethën? Alo. Më dëgjon apo jo? Zotri. Okej, okay, është larguar. Se më detyron ta them, jo se nëse mos e merr personale, se s'ka lidhje, po edhe konspiracioni do të kishte zili për këtë që thua pasaj. Nëse, secili ka mendimin e vet, të brumosur, megjithatë, ideja është që mos e themi kështu në publik sikur të ishte ndonjë gjë kaq e thjesht. Se Okej. Tem që nuk besoj të meriton ndonjë vëmendje. Telefonata për mëngjesin. Mëngjes. Urdhro. Me Klodin do të asisja. Klodi jam. Me Klodin dhe Asisja. Klodi jam. Po, o Klodi. Po, urdo. Unë banoj në Itali, jam me siguracion të rregullt. Bukur. Jam në moshën 45 vjeç. 45 vjeç. Po, kam marrë në shtetësinë italiane. Sa mirë. Kur këtu në Shqipëri kam... Po, ne bësh letrat vim në Itali dhe ne. Siguracione. Urdo? Ne bëj letrat vim dhe ne në Itali. Ashtu? Bëj shaka. Po? Po, këtu në Shqipëri kam paguar siguracionet. Bukur shumë. Fitoj pension edhe këtu edhe dje? Absolutisht po. Por megjithatë ka një është fare pranë, besoj çështi javësh apo muajsh, ndoshta nga shtatori, sepse po diskutohet në tek autoritetet italiane për njohjen e ndërsjellët viteve të punës. Më kupton, kështu që do të jetë akoma dhe më thjesht kjo gjë. Dhe Klodi, po ku do ta gjej ti atë birrën? Dhe ke kohë 45 vjeç? Po, 45. Mos u shqetëso fare. Ke kohë. Por ideja është që të qetësohesh tamam, është që nuk të humbet as i vit, qoftë atje ku je, qoftë tu ku ke qenë. Në Shqipëri ju aktualisht jeni në punë, besoj apo jo? Urdo? Jeni në punë, them aktualisht aty. Po, në punë, rregullisht. E pra. Okej. Okay. Super. Mirë, shumë. Faleminderit për telefonatën. Ciao, ciao. Shkojmë telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Flisni, lutem. Alo? Alo. Mirëmëngjes. Ciao. Përshëndetje Kingu Klodi. Përshëndetje Kingja Zonj. O Klodi. Ule zërin e televizorit, të lutem. Ule zërin e televizorit dhe pastaj më shqetëso sa të duash. Ule zërin e televizorit një herë. Po. Ule zërin e televizorit për herë të fundit. Po, ja, një sekondë se e kam pultin këtu. Po, sapo kaloi dhe një sekondë. Urdhë. Një sekondë e kam pultin.
Zoj, ule zërin televizorit, të lutem. Klodi, shko baj qike prindu në borrez, ba? Ikim, me telefonat, jo, me vje kej, zoj. Jo, jo, pa s'mu ta, nuk presim ka shumë gjatë, si do mos dhe në pjesën e fundit. Shko me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoj, përshëndetje, urdo. Desha të bëj një pyetje. Unë kam dalë në pension këtu në Shqipëri, mirë po kam dhe vite pune në Itali. Po. Sa po thatë që do dali këtë ligj? Ka dalë, është miratuar edhe fondin në Itali dhe besoj që është e javësh, muajsh, pakash. Jo, do me thënë mua më intereson që ti shtoj ato vitet e Italisë këtu me këtë të... Po pra, sa po të miratuar dhe gjithë paketa e plotë? Dhe jo, e kisha pyetje me një fjalë, dhe pse kam dalë në pension. Ska lidhje fare, ska problem fare. Ah, rosh, falinderit. Asgjë, të lutem. Ditë e mirë. Ditë e mirë, presim telefonat tjetër, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. U, të dëgjoj shumë keq, larg. O, Klodi, e kam dite këtë telefoni, ma të ka vëzë dhe sot, se të era telefoni për me të smartë. Si t'ja bëjmë ne tani? Ja, bëjdo, do bëjmë sot njërë këtë dhe aparatë. A, ti e pra të Covidit? Po, jo, me dashë se si jemi ne këtu për të qakërdisur mendjet e njerëzve me teori më shumë se konspiracioni. E kupton tani, të lutem, mbajni, kurseni për të tjerët ato, për audiencën e gjerët programit nuk preferojmë të kemi këto. Ide që s'ka nasi loj baze, shkencore jo, se s'ka lidhje njërë, po asë logike. Telefonat dhe mëgjesi, për mua. Thashe edhe njërë, ti ke mendimin tëndë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdro. Shiko. Po. Kam lajmëruar para disa dy jave. Po. Për atë problemin e plerave këtu në mëzes. Po. Dhe më dhe një lafë që do të dërgoj gazetari. Jo, dhe dhashe edhe një lafë tjetër pasaj që nuk do të dërgoj, dashur. Jo, sepse po, shiko. Më morën disa banorë të tjerë dhe nuk qëndron të ashtu pastaj. Po, pra, po, dëgjoni. Ai që mori, ai i hedh plerat. Dhe në ajo desa që të pasqyrojnë. Nëse kazani i plerave ka qenë aty dhe është larguar, njerëzit aty do i hedhin. Jo, nuk ka qenë aty, ka qenë diku në një vend tjetër. Mirë, bëni kërkesë në institucione i dashur edhe mund ta zgjidhni pasaj problemin aty me njëri tjetrin, kupton? Shkojmë me tjetër telefonat 04-2344-720-0-690-670-24. Shkojmë me telefonuesin tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje zotëri, mirë se erdhët. Ule pak zërin e televizorit, lutem. Po, faleminderit. Unë jam një pensionist që kam dalë para 3 muajsh. Po. Dhe unë punoj qofer me transportin urban. Edhe kam detyrim me pagu sigurime shoqërore. Si ke detyrim? Pa tjetër, pse duhet ishë mangeni? Do të pagu i sigurime shoqërore. Po. Po, pse mendoni që s'duhet paguani? Po, mendova se nuk do të paguaj. Pse? Po, kam dalë pension edhe kam moshën. Është për vetë punësuarit ajo? E. Po, pra, po, ti si i vetë punësuar, ti i punësuar. I punësuar, jam unë. Po. Qofer transportit në urban. Po, pra, nuk ka lidhje me kategorinë tuaj. Do të paguaj, sigurisht e kësaj, eh? Po, dhe nëse refuzon pensionin, ke 6% për çdo vit punë shtesë. Jo, kam marrë pensionin edhe punoj. Okej, okay, merri të dyja atëherë dhe ti gëzosh të dyja. Ju faleminderit shumë. Faleminderit. Pushime të mëra. Faleminderit shumë. 8:37 minuta jemi drejt fundit, alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Urdhro. Kush jeni ju? Po ju kush jeni se ju morët? Un jam një qytetar. Edhe un qytetar jam. Duhet të flas me atë Klodin. Klodi jam un. Po ai po flet atje më duket. Jam Klodi. Mirë. Përshëndetje pastaj. Përshëndetje. Jam një pensionist në i moshës 80 vjeç. Dhe vinë nga familje prezekutuar. Me burke me internim. Dhe burgu i babajt na zuri një problem që beri a i. Po, te problemi të lutëm se jam drejt fundit. Cili është problemi juaj? Problemi ja që nuk kemi marë, do më kemi marë për 30 vjetë, kam 3 kese kemi marë. E, kuptaj. Kur të vdes do t'i marë më të tjirat? Nuk më të them këtë, me gjitha tërë, por aktualisht për shpëndat kësti i tretë. Kasi, për që kasi tretë, kasi tretë, kasi në qërë, a i thot gjithë një kasi tretë, kasi tretë, për okay. Marë s'ka marë njëri. Qa, falim të jeti dashur për telefonatën, do të prisni 8:38 minuta, shkoj me tjetërën, alo, përshëndetje. Shlarguar, 04-2344-720, shumër fix dhe celular 069-670-24, në këtë pjesë të fundit.
të emisionit. Halo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Halo, përshëndetje. Do flisni apo jo? Po, mirëmëngjes. Flisni, ju lutem. Alo? Alo? Nga Korqa ju flas. Urdhëroni, zotri. Nga Korqa ju flas, kam një problem të tillë. E dëgjova, po flisni. Kam një apartament, një apartament për ta shitur. Po. Edhe i kam të bëta në noteri. Në të tekës, kësë i po tekës, që bënda një ditë e takse i përgjinje, ka 3 muaj, ka paguar 90.000 deka, edhe mi ka tërgon një ipoteka noteres. Qëfar përgjigje, për qëfar? Për qëfar përgjigje, e them? I që ashtë përgjigje, pare, i këmë përgabim, e ashtë një drejtore, tja, i astronoma të trakoje, pare. Edhe jam edhe, jam 85 vjetë, duke që nuk i dhe këtër, jam i shumurë. E shpirë duke kam time, di kam të qupë, qupë është në Greqi. Do të prisni atë të kadastrës, dashur. Do të bisim pasherë me noterin. O Altin, një gabim, o vlad, që i ke këto. Ke nga tru adres. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhro. Zoti, jam i qytetari nga Durrësi. Po. Dhe jam në të qase dhe duke të parë dhe desha me të pytë për ato 30.000 lekë shatë që në japin e pensionisteve. Këtë muaj në korik nuk në e dhanë. Nuk është. Dhe ka me të dhënë për këto? I kanë hequr, zonjë. I kanë hequr. Oh. Po pas dje ke lajmet në internet. Në Facebook e kisha edhe Dirama që do jepen edhe për 3 muaj të tjerë. Atëre, ajo që është thënë nga Ministria e Ekonomisë pak ditë më parë, është që do ketë një paket të dytë pasi të rishikohet buxheti i shtetit. Okej, okay, do me thënë është e vërtet ajo që ka thënë në Facebook. Jo, nuk e di unë si hy fare kësaj gjëje, po them asaj që tha Ministria që do ketë, nëse do të jetë nevojshme, pasi të rishikohet buxheti i shtetit. Po, faleminderit, falenderoj, mirupafshim. Asgjë, të lutem. Shkojmë me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Edhe njëherë, se dëgjova shkputje. Kush? A, pse s'delte? Alo, përshëndetje. Flisni, ju lutem. Shlarguar, okay. Presim tjetër në variantin e dytë. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjesi. Okej. Okay. S'ka problem. Presim pak. Se u lodhëm. Alo, mirëmëngjesi. Alo? Po, përshëndetje. Mëngjes. Urdhëroni, ule pak zërin televizorit se na ngatron. Pa tjetër, jam sekonda. Faleminderit. Fale. Më thuaj. Klodi? Po, Klodi jam. Po. Jam një... Sakat. Jam invalid. Invalid, po pa invaliditet. Se njapin, nuk njapin se, invaliditet. Qfar problemi keni? Më ka shtypur treni edhe po. Jam i kom. Po pse s'ke bërë dokumentet? I kam bërë dokumentat, po uh-huh. Më thonë duhet kisha këpë të komën tjetër. Më thonë shkosh edhe njët e treni ti? Këshu ngell. Këshu i bje pras? Po. Qatë meri? Po, nuk di qatë bëjë, në ka se logajte. Jam... Po këte nga bashkia për ndojnë dim? Urdo? Këte nga bashkia për ndojnë dim, them? Ma 1.800 lek në muaj. 18.000 lek në muaj? Po, 18.000 lek në muaj. Unë se kuptoj që fa kërkon ma. A, që kërkoj? Bëj shakam, po them ironikisht. Të merë, të më thëmë. Kjo është pulmi. Pulmi, pa tjetër, për daj po them që që kërkon ma me 18.000 lek në muaj. Unë nuk e... Po si aboni ju? Si aboni? Vëllaj, unë jam vetëm fyrë katë, vetëm shpi. Jedoni vetëm, s'keni familje? Jo, nona vdishë të një kaj vitë. Qëra moshe jeni? Baba më ka vdekë, vëllem 27 vjeqë. Sa ko ka që keni bërë aksidenti? Që 2013. 2013? Po. Po si? Apo? Në, ka qenë mars, ka qenë mjesë, 6 mjesë i treni.
Po si ndodhi? Me thon drejtë më kanë shtyr se. Të kanë shtyr? Po, jo se më shtypi se... Me dashje apo pa dashje? Zhuni rrugën, më kanë shtyp. Me dashje, më kanë shtyp, për dashje, po se kush nuk ja vunë aren. E kam pa gjithë natën, e kam pa që po mrunin. Po pse nuk e vunë aren? Kishe shumë njerëz? Jo, nuk ishte njerëz, po nuk e vunë aren se kush ishte, se e merë nga mapa. Në 6 ka qenë. Me 23 mars, 2013. Dhe nuk di, unë po një varit të bëmë thonë që nuk ta ka nuk... Shtë të themi? Gaj që të shokë për ditë, lutëm, falja se po flasu. Ska gjë, ja. Më thuaj. Po... Po të shpreja i herë kësë qësim. Po mi, si a bënë ju me 18.000 lekë vjetra në muaj? Si e përbaloni jetës? Jo, mu më ka majt daja edhe tezja më kanë majt me tamën të pime dhe i tani më kanë majt e to. Ku jetoni ju? Në Kruj, në banë në Kruj. Bana qëtët Kruj. Në lë një numër telefoni, zotri. Po, këtë numër që mora, po nuk tesë. Nuk e mbanë mund? Jo, se majhë... Po këto rrjetet sociale i përdor apo jo? Po. Cilin përdor? Po këto. Facebookun. Okej, më shkruaj te Klodi Karaj, më shkruaj mesazh, okej? Po, shumë faleminderit. Faleminderit juve. Ditë mbar, në 10 minutat e fundit programit, jemi 04-2344. 720-06-19-670-24, ora 8:45 minuta, halo, përshëndetje. Shlarguar, kemi tjetërën pak qaste në vetëm pak sekonda, 3, 2, 1, alo, përshëndetje. Alo? Në duke si u thash 321, a shpet sa u tha. Në gjithë si presim pak momente, sa pëtulli jenë të hapura, në këtë pjesë të, në këto minutat fundi, le themi, të emisionit, alo, përshëndetje. Mirë mëngjes, Zotri. Dhe shënë qasë e shikë me Klodin. Klodin jam. Klodin, si jeni? Mirë shumë. Ju rëjë gjithë minat, bajot. Edhe ne për ju? Jam i pensionist. Po? I për i pa mundur, nuk e marrë do të pensioni, nuk shkoj të dhe të ato, ma kanë dhënë dhe dhe një autorizim nga lagja. Ta një thonë, do të bësh noterim, thonë, vajti nusja, jeme shoqe. Po për qëfar noterim? Duhet prokur, thonë. Pensioni mund të marrë dikush tjetër, pëse duhet prokura? Po ja pa gruaja, ma kanë marrë gjithë monë, kanë kaq vite, kanë vite se shofë. Dhe tani i thonë që do të bëj prokur. Si urdhon. Çudi e madhe. Po mirë, le ta bëj. Nëse duhet, le ta bëj. Kushton shumë ajo. Po kushton, më thënë ajo, po dëgjoj. Sa kushton? Kushton tani. Më fal, Krodi. Po më thuaj. Tani unë kam 10 vjet që marr pension dhe nusja shkon dhe. E di për ditë, po mos ndoshta ka ndryshuar, po sa kushton prokura? Në, s'kam vërejtë nuk jam paraqitur. Po ju thoni kushton shumë. 35.000 lekë duket. Dhe për sa kohë është ajo, në dinin tënde? Për 6 muaj e japim. Oh, 5.000 lekë muaj, domethënë. Sigur, po. Kuptova. Mirë, të falenderoj, shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Alo? Urdo. Ule pak zëri televizorit të lutem, zotri. Po. Po, më thuaj. Ja, duhet të flasë me Klodi. Klodi, ja. Po. Po. Rinë linë. Jo, Klodi jam, flisni. Po. Mirë mëngjesi. Ure, kisha një problem me këto kompanimi kosovare që delë këtu të 24 me këto... Me një kompani, i dashur se, shiko, unë nuk jam përfaqësues as si kompani, dhe nuk di se çfarë përgjigje t'ju jap për një problem që mund të keni. E para si jam i autorizuar, e dyta si jam dieni të përdorimit ndonjë produkti. Për këto, pas lloj kompleksi fare, por telefononi atje dhe mundoni që ta zgjidhni si çështja apo si pretendim. Shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Nadia Mir Mërlush. O, të mishë zotit. Shpesh se s'kemi ko. Shqyqë që ta ka mojtë zotit durimin e i sholat mën zotit drejtësin si kur e ke. Rofsh. Këtë që kryesor është se që ahjek kë popull. Oh. Pa me ditë që ahjek kë popull, ke din ma mirë se unë se. Je majrije, ke tronin matë tjetë, mu më vjen njërë si.
ai stacion i jep çdo zonë, unë i shoh për ditë në ode deri në fund e shoh. Për moj zoti shnedën e kalosh i sa më mirë. E një mëne këtë popull, sa të mundemi maseleni me... Sa të mundemi pa tjetër që po. E kanë qujë një këtë gratë që për zotën nuk ko ka shkët me shpegu ngurë në ujë e mu mëjtë në ujë. E këtë të njësë kanë bakta. Okay. Se për vetë i kanë mush, minë në përbot, i kanë qujë, vilat i kanë bo në përbot, edhe këtë ku kanë dasht i kanë bo vilat, ne jena alo me dyrë të atë një të një për me në i kanë qeret me ty. Okay. A shepra që kanë bo? Mm-hmm. As nuk të funizojnë, as nuk i binë situarat për jashtë që jonë mu shkrejnë për skap, i binë këtu me punu, makinat, ato ko mbojat, për zotën këtu, zysën e materialit e lënë për arë, jonë e ku mërë këta, tendrat i bojnë me ble makinat, tendrat i bojnë me ble situarat, shkojnë e mlelin zhelet e mi botës, këtu binë hapat e botës, këtu binë orizin e botës, këtu i binë sanat botës këtu janë këta dupe, ne në lënë me të funit. Mirë. Jo, shumë faleminderit Lush, edhe për ty. 5 minuta na kanë mbetur, shkoj me telefonata, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje zonj. Mirëmëngjesi Klodi, urime për emisionin jam nga Vlora. Na Vlora. Po. Dua t'juve një përshëndetje juve direkt. Shumë faleminderit. Je djalë shumë i mirë. Edhe unë jam një nën shumë e mirë. Dukesh. Dhe je i përsosur, po. Ky emision është shumë impulsiv. Mm-hmm. Dhe mua më vjen keq që e ke marrë për si për ti këtë që je aq djali mirë. Dhe unë kam vetë 3 djem. Dhe më vjen keq se ky është një emision shumë impulsiv dhe nuk dua që ti të stresohesh edhe të kalosh në një ankt në një me këtë emision. Të them diçka. Çfarë moshe keni? Unë jam 75 vjeç. Çfar punë keni bërë, domethënë pjesë më të madhe të jetës që keni punuar? Unë kam punuar me direkt me popullin, po kam qenë shumë si puna juaj, kam qenë dhe unë. Po çfarë punë zonj? Gazetare. Jo, s'kam qenë gazetare, kam qenë ekonomist. Atëre, zonj, ka një gjë. Nëse dikujt për një arsye, qoftë kjo e vogël apo e madhe, çfarë si ka? I mërzitet ajo që bën, dhe që ajo bën është puna, unë them që duhet largohet sa më parë. Nëse dikush, ma dëgjo pak. Jo, e kam edhe për ata që janë pak më të vegjël që duan të bën dikush. Nëse dikush merr stres nga puna dhe jo kënaqësi, si kundër marru në përditshmëri, duhet ta lërë këtë gjë që bën dhe të gjej veten diku tjetër. Edhe unë e kam bërë atë gjë. Dhe nuk e di, është aftësia ime, nuk e di, e kam vetë kështu të brëmosur nga natyra, por e vetë një gjë që unë nuk marrë nga ky program për kaq vitesh, apo nga puna përgjithësi, është stresi e dashur. E di kur stresohem unë? Kur si kam gjërat mirë në familjen time dhe shtëpinë time. Po jo, po edhe pjesa tjetër pastaj, pjesa jo, mos stresoni juve se unë jo zonjë. E vetë një gjë që marrë nga kjo punë. E vetë një gjë që marrë nga kjo punë, unë edhe stafi jon këtu është kur dikush na merr të nesër dhe thot Klod, faleminderit për përkushtimin tuaj, gazetarëve jo timin, se ky problem u zgjidh. Edhe s'ka kënaqësi, më të madhe. Stresi në këtë program nga ana jon është më pak se zero nëse ka. Më bjen mirë që keni këtë. Faleminderit. Ngarkesë ka patjetër, po sigurisht, ngarkesë ka kur thot Nertili, pa diskutim, po, është e përditshme, patjetër. Domethënë 2 orë me kaq me këtë ritëm është. Unë e di që duhet ta ul televizorin pse ul. Okej. Okay. Kur unë e kam dëgjuar një lajm më përpara, pse prap duhet të okay. Mirë zonj, unë them që këto 2-3 minuta të mbetura ti shfrytëzojmë për ata të cilët ndoshta kanë një problem. Mirë, faleminderit. Unë s'kisha një problem. Tjetër, shumë faleminderit për telefonatën. Më vjen mirë që shqetësoni, por mos u shqetësoni për mua. Faleminderit. Shumë faleminderit. Shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Ndoshta të fundit. Alo. Alo. Përshëndetje. Ai mbaron duket apo jo? Do flisni apo jo? Jam morën telefonin, sa pritni të. Po, të presësh se kemi 2 telefona apo jo? Mbaron me njërin, kemi tjetrin. Ule pak zërin televizorit. I dashur, radhën këtu e vendosim ne, nuk e vendosni ju. Ule një zërin televizorit, ju lutem. Ule në zero, të lutem, ule në zero që mos dëgjojmë asgjë. Ule. Po, mund të flisni tani, jeni i lirë. Alo. Po. Flisni, zotri. Alo. Alo.
Mirë dita. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Unë jam një invalid, qënë Afrim Sheho. Po, Afrim? Afrim Riza Sheho. Okej. Okay. Kam aplikuar ke Air Albania për të... E i Albania, se Air Albania është kompani fluturimi i dashur. Air Albania është kompani fluturimi. Ajo është i Albania. I, si... Okej. Okay. Jo si duam, po si është. Po, mime si është. Po. Si është. Ju se mos aplikojnë të jero bërë dhe prisin dhe i bilet, padashje, po? Për të marrë një vërtetim që nuk kam biznes. Po? Unë jam invalid 74 vjetë dhe nuk kam pas asë njëherë biznes. Kam po? 12 vjetë i kam dalë pension. Po? Si mund të veproj të shimë kjo? Merë të jelë benja dhe kontrolojë herë pasere dhe risa të dalë. Edhe e ke, duhet të kontrolojë herë pasere të kë opcionit dokumentet e mija. Ta marrë unë telefon vazhdimisht. Jo, edhe një, pasi aplikon në portal të Ilbenia. Po. Kontrollon her pas here se besoj për një dy ditë ose edhe brenda ditës mund të ta. Jo, ka kthyr përgjigje. Ah, ka kthyr. Po mirë, po çfarë kërkoni pra? Unë kërkoj sepse e shpreh gabim, domethënë se kur unë kam biznes. Unë s'kam biznes fare. O zotria, edhe një herë, ai keni marr vërtetimin që s'ke biznes? Jo, ma është vërtetim që ke aktivitet, ke biznes. A, okej, okay. Duhet shkosh fizikisht e tatimet pastaj. Të shkoj ke këtë tatimet, pa tjetër. I kam mbyllur zyrat. Jo, po, mi pa dakord, i kam mbyllur, po ti do shkosh aty, do të thuash, unë kam këtë dokument, ndërkohë që s'kam biznes. Po, me pranojnë në të thuan. Po, pa tjetër, si, jo. Faleminderit zotëri, ju dhe gjithë tjerëve që u bët pjesë e programi sot, ishit shumë të numër dhe unë ju falenderoj pa mas, ne bashkë do të ritakojmë sërish sot në lajmet e orës 11. Ciao.